All rise. Të gjithë më këmbë. The Kosovo Special. Vëmat e specializuara të Kosovës çelin seancën. Kryegjykatësi mund të uleni. Good morning, Your Honors. Mëngjes nderuar gjykatës, kjo është KSC PC 2020-06, prokurori specializuar kundër Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit. Thank you. I know. Gjykatësi vërej që të gjithë të akuzuarit janë të pranishëm fizikisht në sallën e gjyqit. Sot do të fillojmë me dëshminë e dëshmitarit 04752. Por para se të filloj me dëshmitarin, kam disa aspekte që dua të trajtoj paraprakisht. Së pari, vërej që urdhri për zhvillimin e procesit gjyqësor ka udhëzime të qarta sa i takon kundërshtimeve që do të bëni. Veçanërisht paragrafi 150 dhe 116 kërkojnë qartësisht që kundërshtimet të argumentohen qartë dhe nuk lejohen kundërshtimet sipërfaqësore. Kemi vënë re që nuk është respektuar gjithmonë kjo gjë. Ju rikujtoj edhe një herë që nuk duhet të ketë kundërshtime sipërfaqësore për pyetjet që bën pala kundërshtare ose gjykatësit. Kundërshtimet mirëpriten nga trupi gjykues kur kanë dhe argumentat përkatëse, po nuk ka nevojë për shtjellime të gjera. Nëse nuk e kuptojmë një kundërshtim, ne bëjmë vetë pyetje sqaruese. Nëse pala ka nevojë të jap parashtrime sa i ka kundërshtimit, ky parashtrim duhet bërë pa praninë e dëshmitarit. Veçanërisht mos flisni dhe mos komentoni në praninë e dëshmitarit që mund ndikojnë në dëshminë e tij ose të saj. Nëse një kundërshtim sipërfaqësor bëhet në praninë e dëshmitarit, gjykatësi mund ta arrëzojë menjëherë kundërshtimin dhe do thojë që kjo është në kundërshtim me urdhrin për zhvillimin e procesit gjyqësor. Gjithashtu rikujtoj edhe një herë, siç tham të premten e javës së kaluar, që këtë javë do të kemi orarin pak të ndryshuar. Dëshmitari 04752 nuk do të jap dëshmi të martën pasdite, por ama do të jetë i gatshëm të jap dëshmi seancën e parë ditën e njëjtë. E rrjedhimisht, dëshmitari me numër 04752 do të jap dëshmi gjithë ditën të hënën, të martën deri pushimin e drekës, gjithë ditën të mërkurën dhe vetëm seancën e parë ditën e njëjtë. Kemi dëshmitarin 04051 dhe 0445 që do dëshmojnë këto seanca që nuk do të mbulohen nga dëshmitari i ditës së sotme. Së treti, sa i takon kërkesës që ka bërë mbrojtja e Selimit dhe parashtrim protokolluar 2414, kjo është një kërkesë sipas tyre që do të përjashtuar dëshmia e dëshmitarit 04445, sepse më katër korrik, mbrojtja duhet të përgatisë diçka. Dhe kjo për këtë trup gjykues do të jep urdhër ZPS-s që të kundërpërgjigje deri nesër në orën 9, pra sa i takon kundërshtimit që ka paraqitur mbrojtja e Selimit. Zoti Misheti, që kishte një aspekt gjithashtu që deshet të trajtonit për dëshmitarin e radhës, ju lutem vijoni. Misheti, me sa kuptojmë është dorëzuar një organigram që pretendohet se është mbështetur në dëshminë e dëshmitarit dhe sot na thanë që nuk do të tregojë dëshmitarit ky organigram, por ne me sa kishim kuptuar, trupi gjykues kishte komentuar që këto organigrama i duhen treguar dëshmitarit. E nëse nuk tregojnë dëshmitarit, atëherë për ne kjo nuk ka asnjë vlerë për këtë pjesë të dëshmisë së dëshmitarit. Prandaj ne kundërshtojmë që të bëhen pyetje lidhur me organigramën në këtë rast. Sa i takon organigramës konkrete, pikë së pari, ne nuk besojmë që dëshmitari ka thënë që zoti Thaçi i raportonte komandantit të përgjithshëm të UÇK-s përmes Sokol Bashotës, siç tregohet në organigram,
por ka thënë që zoti Thaçi i ka raportuar drejt për drejt komandantit të përgjithshëm të UÇK-s. Gjithashtu kjo organigram tregon sikur zëvendës komandantët janë të njëjtin nivel hierarkik si komandanti i përgjithshëm. Nuk e kemi të qartë. Kur pas ka thënë dëshmitari që zëvendës komandantët që nga në të njëjtin nivel si komandanti i përgjithshëm i UÇK-s. Këto janë kundërshtimet tona. Gjithashtu dua të shtoj këtu nëse doni që ta shfrytëzoni ju këtë organigram për të orientuar vetë për dëshmimin e dëshmitarit dhe nuk do t'i tregohet kjo dëshmitarit, a pajtohet as pajtohet dëshmitarit në mënyrën se si është përgatitur kjo organigram, atëherë mbase është nevoja që të bëjmë një diskutim interpartes, sepse ne duam të bëjmë komentet tona për këtë organigram dhe mbase të gjitha ekipet e mbrojtjes mund të bëjmë me shkrim komente që kemi lidhur me këtë organigram. Paraprakisht këto ishin kundërshtimet tona. Të përgatisim dhe ne një organigram dhe të paraqesim dëshmitarit sa i takon organizimit UÇK-s. Faleminderit. Prokuroria. Në fakt, organigrama është pikërisht ajo që ka thënë dëshmitari. Nëse avokati ka konstatuar ndonjë gabim, atëherë le na e thotë, le të trajtojmë së bashku. Po sikur si u tham edhe një herë interpartes, nuk do ja tregojmë dëshmitarit organigramën. Thjesht e kemi ne atë si material mbështetës. It's not being offered. Gjykatësi. Në rregull. Do të marrim vendim më vonë lidhur me organigramën. Në fakt organigrama nuk është pranuar paraqitësi provizore, kështu që duhet vendosim më vonë në lidhje me ta. Në rregull. Tani mund të sillni dëshmitarin në sallë. Whilst the witnesses Merson, ndërkohë që presim dëshmitarin, a mund t'ju pyes çfarë si e kemi orarin për sot? Gjykatësi, faleminderit që ma the në fakt. Do kemi pushimin 11, do bëjmë gjysmore pushim në orën 11 dhe do vazhdojmë sipas orarit që kemi zakonisht për seancat tona. Witness. Dëshmitar, sot do të fillojmë me dëshmin tuaj. Por përpara se të fillojmë me dëshmin, ju duhet të bëni betimin solem. Është ai teksti që po jep asistentja e sallës. Ju lutem lexojini me zë të lartë. I ndërgjegjshëm për rëndësinë e dëshmisë sime dhe përgjegjësinë time ligjore. Deklaroj solemisht se do të them të vërtetën, krejt të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Dhe nuk do të mbaj të fshehur asgjë për të cilën kam ndjeni. Thank you, witness. You may be. Faleminderit dëshmitar, tani mund të uleni. Zoti avokat, ju lutem mund ta prezantoheni? Avokati. Unë jam avokati i caktuar nga gjykata për zotin Zyrapi. Quhem Van Russell. Rick Van Russell. Witness, Dëshmitar, sot do të fillojmë me dëshmin tuaj, sikurse e ceka pak më herët. Dëshmia juaj mendohet se do të zgjas rreth 7 ditë. Sikurse e dini, në fillim u bën pyetjet prokuroria e më pas ekipet e mbrojtjes kanë pyetje për ju. Por edhe gjykatësit e panelit mund të kenë pyetje për ju. Prokuroria ka kërkuar 8 orë për t'ju marrë në pyetje. Ekipet e mbrojtjes kanë kërkuar rreth 25 orë. Inkurajoj të gjitha palët të jenë sa më të kujdesshme në shfrytëzimin e kohës kur të bëjmë pyetjet. Trupi gjykues mund të lejojë pyetje shtesë nëse përmbushen kushtet përkatëse.
Dëshmitar, ju lutem, përgjigjuni qartë, me fjali të shkurtra. Nëse nuk e kuptoni një pyetje, lirisht kërkoni që pyetja të përsëritet ose thjesht thoni që nuk e kuptoni dhe do ta sqarojmë pyetjen për ju. Gjithashtu, na thoni ku i bazoni ju faktet, rrethanat dhe njohurinë për të cilat do t'ju bëjmë pyetje. Në qoftë se ZPS-ja ju kërkon të flisni për korrigjimet që i keni bërë deklaratave tuaja, ju lutem thoni me zë për proces verbal që deklarata juaj bashkë me korrigjimet përkatëse pasqyron saktësisht dëshmin tuaj. Flisni pranë mikrofonit dhe prisni 5 sekonda përpara se të përgjigjeni. Dhe ju lutem flisni ngadalë për hir të përkthyesve. Gjatë ditëve që do t'jepni dëshminë në sallën e gjyqit, nuk duhet të diskutoni me askënd për mbajtjen e dëshmisë suaj jashtë sallës së gjyqit. Nëse ndokush jashtë sallës së gjyqit ju bën pyetje për dëshminë tuaj, ju lutem na informoni. Gjithashtu, nëse unë ju kërkoj të mos flisni më, pushoni, dhe gjithashtu pushoni nëse unë ngre dorën, se kjo do të thotë që unë duhet t'ju jap një udhëzim. Nëse keni nevojë për pushim në çdo moment, na thoni që të bëjmë organizimin përkatës. Ka dhe një aspekt tjetër që duhet të trajtojmë para se të fillojmë pyetjet e ZPS-s. Ne jemi në dijeni që ju është caktuar një avokat, pasi ekziston rreziku i vet i inkriminimit gjatë dëshmisë suaj. Dëshmitar, ju rikujtoj që sipas betimit solem që sapo lexuat, jeni detyruar të thoni të vërtetën. Ju nuk duhet të përgjigjeni pyetjeve sidoqoftë që janë inkriminuese për ju, me përjashtim të rasteve kur ju detyron paneli i gjykatësve në bazë të rregullës 151.2 dhe kur vendos se ju është dhënë garancia sipas rregullës 151.3. Nëse ju bëhet një pyetje që është vetë inkriminuese, ju përmes avokatit mund ta ngrini këtë çështje me trupin gjykues, do vendosim ne pastaj a do ta lejojmë këtë pyetje dhe nëse do të përgjigjeni ju apo jo. Po përpiqem t'ua bëj të qartë këtë, sepse ju keni të drejtën tuaj të mos përgjigjeni dhe këtë mund ta bëni përmes avokatit tuaj. Dëshmitar, tani do të filloj me pyetjet. Do të filloj me pyetjet nga prokuroria që është në të majtën tuaj. Ju lutem dëgjojeni me vëmendje. Thank you. Prokuroria, faleminderit, mirëmëngjes zoti Zyrapi. We have met Jemi takuar bashkë më përpara. Unë jam prokuroria që t'ju bëj pyetjet sot në emër të prokurorisë edhe nesër. Sikur se ju tha gjykatësi, nëse nuk kam pyetjen të qartë, më thoni, lutem, dhe unë me kënaqësi do ta përsëris ose do ta riformuloj. Sikur se ta shpjegova javën e kaluar, nuk do t'ju bëj pyetje për çdo temë të mundshme, ekziston dhe mundësia që disa nga deklaratat e mëparshme t'i pranojmë si provë gjyqësore. Në mënyrë që ta bëjmë këtë, ka disa hapa që duhet të ndjekim. Ju lutem, për proces verbal, na thoni emrin dhe mbiemrin. Zyrapi. And what is your date of Cila është datëlindja juaj? Datëlindja është 9/7/1962. Do you recall A ju kujtohet që ju dham mundësin të rilexonit edhe njëherë deklaratat e mëparshme dhe dëshmit javën e kaluar? when giving those statements? Kur dhatë këto deklarata dhe dëshmi, me aq sa keni ju dijeni, ishit i vërtet? Thatë të vërtetën? Tësisht. Do you recall being A ju kujtohet që ju dham mundësin të bëni disa korrigjime dhe disa sqarime në ato deklarata? Javën e kaluar konkretisht. and do you recall that A ju kujtohet që këto sqarime dhe korrigjimet i hodhën në një shënim dhe këtë shënimin ta lexuam sërish? thank you we Faleminderit.
Gjatë dëshmisë suaj do t'u referohemi disa deklaratave. Megjithatë, për moment do të fokusohem vetëm në dy syresh. Fillimisht, do kërkoja të shfaqej në ekran materiali me numër IT 0587.1 P00428 viz 80. Do you recall giving this test? Zoti Zyrapi, a ju kujtohet që e keni dhënë këtë dëshmi për të punë janë ish tribunalin e Hagës në nëntor të 2006-ës? And was it part of the materials that you read? A ka qenë kjo pjesë e materialeve që keni lexuar javët e fundit? Second, can we please Tani do lutesha sekretarisë të vendosë në ekran materiali me numër 083280 TR e të pjesa 1. Ata më falni pjesa 1. do you recall giving this interview? A ju kujtohet që keni dhënë këtë intervistë për ZPS në vitin 2019? And was this also A ka qenë dhe kjo intervistë pjesë e materialeve që keni relexuar javët e fundit? subject to the corrections and Marr parasysh korrigjimet dhe sqarimet që bët javën e kaluar dhe që ne u lexuam ju sërish. Informacioni që është në këto deklarata që sapo pam. Është i sakt dhe i vërtet me aq sa keni ju dijeni dhe me aq sa besoni ju? and again subject Edhe një herë, duke marrë parasysh edhe korrigjimet që hodhen tek ai shënim. Deklaratat e mëparshme, a pasqyrojnë saktësisht dëshminë tuaj dhe përgjigjet që do t'i jepni sërish nëse do t'ju pyesin për të njëjtat tema? Your Honor, I'd like to seek Kryer gjykatës kërkoj të pranohen deklaratat e mëparshme dhe provat materiale shoqëruese. Numrat përkatës ua kemi dërguar me postë elektronike javën e kaluar. Gjithashtu kërkojmë që të pranohet shënimi përgatitor 1, versioni i korrigjuar, që ka numër 12156 red. Any objection? Ka kundërshtime? Mishetiq, përveç kundërshtimeve që kemi ngritur përpara, nuk kemi kundërshtime shtesë. Roberts, e njëjta gjë vlen dhe për ne. Alekandra, e njëjta gjë për ne. Gjykatësi, në rregull. Materiali me numër IT05 viz 87.1 P00428 viz 80 pranohet. Sekretarja propozoj që të qarkulloj fillimisht listën me të gjitha deklaratat përkatëse edhe numrin e provave materiale shoqëruese për të gjithë pjesëmarrësit. Gjykatësi, në fakt, është zgjidhje e mirë kjo sepse ka shumë numra. Në rregull, fillimisht pranojmë 083280 TR atë pjesa 1. Shënim përgatitor numër 1 dhe provat materiale shoqëruese. Shënimi përgatitor numër 1 ka numrin 121756 red, edhe provat materiale shoqëruese. Dhe sikur se u propozua në email, do t'i jepet shënimi më vonë palëve nga njësia administrimit të gjykatës, ku të ke mundësinë të shohin të gjithë numrat përkatës. Zonja Lozën, vazhdoni. Prokuroria, faleminderit. Dëshmitar, me që tashmë janë pranuar deklaratat, unë nuk t'ju bëj më pyetje për të gjitha ngjarjet që përshkruhen në to, po do të fokusohem tek informacionet shtesë që na nevojiten.
Me aq sa mundem do të vazhdoj në rend kronologjik. Aci, ju lutem, përpara se të vjoni. Deklarata ka vetëm pjesën 1? Apo po kërkoni që të pranojnë gjitha pjesët? Prokuroria, jo, kërkojmë që të pranojnë të gjitha pjesët. Nga 1 deri në 14, pra deklarata është me 14 pjesë. Gjykatësi ka mikrofonin të fikur. Gjykatësi. Në rregull, me që kjo nuk u zbardh për proces verbal, po ju them edhe një herë që pranojnë të 14 pjesët e deklaratës të intervistës së ZPS-s. Emerson. Më falni që u ndërpreva. Emerson, ju kërkoj ndjes, kam nevojë për një sqarim për urdhrin që sapo dhat, sa i takon pranimit të provave materiale thatju të shënimit përgatitor 1. Nuk e kam të qartë për çfarë kishit fjalën, gjykatësi ka mikrofonin të fikur. Gjykatësi, provat materiale shoqëruese që janë pjesë e intervistës. Kështu zonja Lozën, prokuroria po për këtë bëhet fjalë. Në rregull, dëshmitar, siç ju thash pak më herët, do përpiqem të ndjek rend kronologjik dhe do të fillojmë në mars, prill dhe maj të 98-s. A ka pasur luftime në Kosovë në këtë periudhë kohore, pra mars, prill, maj 98-s. Në periudhën nuk kam qenë brenda, po sipas informacioneve atëherë që dihet që në mars ka pasur luftime edhe në Drenic, ku dihet edhe në atë kohë dhe masakra e familjes Jasharaj. Dhe pastaj ka pasur në disa vende tjera, të cilat ka qenë edhe në prill dhe maj gjatë kësaj kohe. And how did you hear? Si mësuat ju për këto luftime, nga i dëgjuat? Dëgjuar nga kolegët se isha në Tiranë, nga antarët të cilë ishin antarët e logjistikës në asaj kohe, se si po dhe shka po ndodhë në Kosovë, dhe që atëherë kam mësuar nga ta. While you were in our Gjatë kohës që ishit në Shqipëri dhe prisnit miratimin për të kyçur në UÇK, ju thatë që një nga detyrat tuaja ishte të bënit një kontroll teknik të armëve. Për hir të palëve i referohem faqes 18 të pjesës 1. Kush u dha ju këtë detyrë? Në atë kohë kam punuar së bashku me antarët e logjistikës, të cilët kanë qenë Ilir Kunushetsi, Traif Gashi, Naimi, ndryshe Dilaveri me pseudonim, me ta zakonisht kom shkuar, që kanë kërkuar për të inspektuar armët ose për të shikuar armët teknika janë në rregull për të mund të blerë dhe për të mund të dërguar për përdorim në Kosovë. and who was Kush ka qenë përgjegjës për blerjen e armëve? Në atë kohë, folim për të marsin dhe prillin, unë e kom ditur për këta persona, të cilët kanë pas mundësinë dhe kanë blerë armë. Kush ka qenë tjetër nuk e di. and by these you're E keni fjalën për drejtorinë e logjistikës së UÇK-s, pra antarët e drejtorisë së logjistikës së UÇK-s me të cilët punonin në Shqipëri, kur thatë këta? Fjalën po për këta personat që kanë punuar në logjistikën e UÇK-s, atë kohë au quj drejtori nuk e di, po ata kanë qenë përgjegjës për logjistikën në Shqipëri. what type of Çfarë lloj armësh po merrnit? Në atë kohë blejshim armët të cilat e nevojshim për nevojat për luftë,
si të ishim armat e komsorisë, zakonisht janë konë armat Kalashnikov A27, ose pushkët gjysmë automatike, kanë qenë armat antitank, si që janë RPG-t 150, 500, armë mitraillose Tron 12.7. Ato që kemi të gjojmë për t'i blerë gjatë asaj kohë. I'm moving now to Flasim për pjesën kur shkua në Drenoc me grupin tuaj në Kosovë. Kur hyn në Kosovë. Kush ju priti atje? Po në maj të 98-s, kur kemi hyrë në Kosovë, në fshatin, s'pare me bazuar në fshatin Drenoc. Në Drenoc, atëre na është pritur një pjesë të komandës të shtabit lokal të Drenocit, të cilët ka qenë në atë kohë, ka qenë Gjem Gashi, ose ndryshe Gjermani me pseudonim. Isu Gashi ka qenë pjesës e komandës, 500-shi, ose Zymberi, Mensuri Zymberi, ishin ata që na pritën në këtë fshat. and did they all I njihnin ata antarët e shtabit të përgjithshëm me të cilët po udhtonit ju? how did they know each Nga njihnin njëri tjetrin? Ta njëshin dhe më herë se antarët e shtabit që ishin me mua bashkë. Ata ishin takuar më herë dhe kishin kaluar se baza Drenocit ka qenë si një ndër bazat të cilat janë lëvizur nga Shqipëria në Kosovë dhe nga Kosova na sjell në Shqipëri përmes asaj baze. I'd like to show you a Dua t'ju tregoj një dokument, ka numër P0169 MFI, pra i shënuar për identifikim. Anglisht e përfundon me ET në fund. and it may be broadcast. Dhe mund të përcjellet edhe për publikun. First witness, Së pari, dëshmitar, kush është Daja që duket në këtë tekst, të cilit i drejtohet kjo? Nuk e di sakt, po Daja në atë kohë, ne kemi thonë komandantit përgjithshëm Azem Sylis. and you've already explained that Germany Dhe ju keni shpjeguar tashmë që Gjermani është Gjem Gashi në shtabin e Drenovcit. Është e sakt kjo? is the information in this document Informacioni në këto dokumente është i sakt? Informacion është i saktë, po çka po flitet, çka është i shkruar. Your Honor, I'd like to tender the document. Të nderuar, dëshiroj që këtë dokument ta dorëzojmë si provë. Në fakt nuk ka pasur numër, ka kundërshtime gjykatëse. Alegandra, ky dëshmitar nuk është autori i këtij dokumenti dhe nuk ka prova se i kujt është shkrimi, apo nëse kanë qenë disa persona të ndryshëm që e kanë shkruar atë. Nuk ka as prova se nga ka ardhur ky dokument. Gjykatësi në kush tjetër? Atëherë, ky dokument me numrin P01269
9 MFI vizete pranohet dhe do t'i jepet një numër prove. Sekretarja e seancës të nderuar gjykatës, ky dokument tashmë do të marrë numrin P01269 dhe si klasifikim është konfidencial. Prokuroria mund të klasifikohet publik. Gjykatësi le të riklasifikohet si dokument publik, ju lutem. Sekretarja, faleminderit. Prokuroria, dëshiroj t'ju tregoj edhe një dokument tjetër, i cili ka numrin P0063 MFI, pra një numër provizor, në versionin anglisht në fund të numrit, mbas MFI kemi dhe shkronjat ET dhe mund të shfaqet në ekran. Madam Prosecutor, did you Gjykatësia, nderuar prokurore, numrin e dhatë 0063 apo 00663, prokuroria e dyta 663. Gjykatësia, atëherë duhet të rregullojmë proces verbalin që të pasqyroj shifrat 663. Witness, this document Dëshmitar, ky dokument i referohet Maher Hasanit. A ka qenë ky një nga oficerët që ka hyrë në Kosovë me ju në atë kohë? is it correct that he had A është e saktë që ai kishte kryer akademinë ushtarake? Ka kry shkollën ushtarake në ish Jugosllavinë. and is it correct that A është e saktë gjithashtu që ato e kanë caktuar që të qëndrojnë në Drenoc me shtabin atje? Po, it refers to Këtu i referohet bisit që besoj që jeni ju dhe Maxhupi. A e dini se në këtë kontekst kush është Maxhupi? nuk e di këtë kontekst, e di që Maher Maxhupi kanë thonë Lej Ibrahimit, po në aty në atë kohë s'ka qenë Lej Ibrahimi, bisi jam unë, dhe normalisht që komanda lokale ka kërkuar që të ndalet Maher Hasani aty dhe të ndihmon për organizimin e këtij shtabit lokale dhe unë jam pajtuar me atë punë. so aside from the Atëherë, përveç referimet për Maxhupin këtu, pjesa tjetër e dokumentit është e saktë? Është e saktë se unë e kam aprovuar që të jetën Maher Hasani aty dhe Gjermani si komandanti i shtabit lokal që ka ekzistuar në atë kohë, po është e saktë. and Your Honors, again I'd like to tend Të nderuar, sërish dëshiroj të kërkoj që të pranohet si provë. Gjykatësi ka kundërshtime, Alekandra. Të njëjtat kundërshtime përfshirë faktin që ky dokument nuk duket që të jetë dokument i plot. Në pjesën e poshtme, në të djathtë, ka ende disa detaje që mungojnë. Gjykatësi, faleminderit. Atëherë, dokumenti P00663 MFI viz ET pranohet dhe do t'i caktohet një numër prove. Sekretarja e seancës i nderuar, ky dokument tashmë merr numrin P00663 dhe klasifikohet si publik. Faleminderit. to when you are Prokuroria, tani dëshiroj që të kalojmë tek momente kur keni arritur në Likoc dëshmitar. Kë keni takuar në momentet e para që ditët e para që keni arritur atje? Në ditën e parë kur kemi arritur në Likovc, së bashku me grupin që kemi qenë,
përveç grupit të antarëve që kanë qenë shtabit me mua të bashku, kam takuar dhe Sokol Bashotën, nuk folëm ditën e parë, dhe kanë qenë komandanti i zonës së Llapit, Rustem Mustafa, dhe i zonës së Shalës, Ramon Rama. Shortly afterwards, did you meet Dhe pak më pas u takuat me të tjerët pra ata që ishin në komandë? Me këta të cilët veç i ceka, me këta që ishe bashkë si antarë të shtabit, dhe pastaj kam takuar Sokol Bashotën, pastaj kam takuar Xhep Selimin, por do të tjerë nuk kam takuar. Folim për ditë e para, mas ndej po. So when did you first meet Atëherë kur u takuat për herë të parë me Sulejman Selimin? Mund të thuhet pas disa ditëve, pasi më është dhënë që të vizitoj zonën e Drenicës dhe të ndihmoj për ristrukturim dhe vizitën e kësaj zone dhe të njësive. Atëherë kom takuar, më jam njoftuar me to për të parë, si komandant i zonës, dhe kom mujtë të hyjtë dhe të vizitoj zonën dhe të punoj edhe të ndihmoj në riorganizimin e saj. Do you remember where you A e mbani mend se ku e keni takuar atë? Për momentin jo. Ka mund të jetë edhe në Likoc, ka mund të jetë edhe në ndoj fshat tjetër të Drenicës. and the officers who came in with Dhe oficerët që hynë me ju, a u caktuan zona për ta, në cilat zona u caktuan ata? Po, mësi kemi hynë në ditën e parë, atëherë unë kur ceka më herët kuni kom taku në shtab, komandanti i zonës Llapit ka qenë aty, zonës Shalës ka qenë aty. Ata i kanë marrë një pjesë e prorëve. Për Llapë ka marrë Rustem Mustafa, ka marrë Kadri Kastratin, kurse për zonën e Shalës Ramon Rama ka marrë Mensur Kasumin dhe Hysni Ahmetin. Dhe normalisht ata mënyrë kanë marrë dhe kanë shkuar në zonat e tyre. Për shkak se janë të aty në zonave dhe aty në territorëve. Dhe ata janë njoftë edhe më herët. do you remember when you A mbani mend se kur e keni takuar për herë të parë Jakub Krasniqin? Qëshor të 98-ës, kur ka ardhur ta merr detyrën e zëvendësit të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, shtabit. do you remember who else A mbani mend se kush tjetër ka qenë i pranishëm atë ditë kur jeni takuar me to për herë të parë? Të jemi takuar jashtë në oborrin një shtëpie private ku ishim. Së bashku ka qenë me Sokol Bashotën. anyone else Do kush tjetër? Takim brenda me pa me kon ka qenë. I'd like to please call up Prokurorja, dëshiroj që në ekran të shfaqet materiali për 00606, versioni anglisht, ka shkronjat ET në fund. Dëshmitar, now is tani do të shfaqet në ekran një intervistë që ju i keni dhënë zërt në vitin 1999. E mbani mend atë? Po,
We can go to page 3. Atëherë kalojmë në faqen 3 të versionit anglisht, ju lutem, ndërkohë që në gjuhën shqipe është kolona e tretë poshtë kutisë me tekst. Thank you. Faleminderit. I'll read a portion of it to you. Do të lexoj një pjesë të saj. Check of the front lines with Pas këtij kontrolli, u ktheva në bazë dhe Hashim tha që t'i raportova gjetjet e mia Katri Veseli dhe Sokol Bashotës. Atë datë unë pata një takim me dhe njoha Jakub Krasniqin, i cili pikërisht atëherë pranoi detyrën e zëdhënësit të UÇK-s. Në atë kohë ishte çështja e Kievës, e cila ishte rrethuar nga njësitë të UÇK-s dhe ishte një çështje goxha problematike. Unë raportova për situatën në terren përpara anëtarëve të shtabit të përgjithshëm dhe u sugjerova se çfarë veprimesh të tjera duheshin të marrë. accurate. Kjo gjë që sapo lexova, a është e saktë? Sorry, we can take down the document, thank you. Atëherë mund ta heqim nga ekrani dokumentin. Described how in Ju keni shpjeguar se si në Likovc u caktua detyra për të vizituar njësitë të ndryshme dhe që t'jepet propozime për riorganizimin dhe për trajnimet. Dhe kjo ka të bëjë është thënë në pjesën e dytë të intervistës me ZPS-n faqen 8. Ku ishte ky vend ku filloi kjo detyrë e riorganizimit? Riorganizimet kanë filluar qysh nga fillimi kur kam shkuar, me përcaktimin tim si oficer për zhvillim profesionalizim kuadrat të drejtorisë operative. E kam pas këtë detyrë që të punoj dhe të shikoj njërë se si është gjendja në territor ose në terren, dhe pastaj të jap propozimet se si të organizohet ose si të shkon zhvillimi më të thjeshtë me ushtrishin të atë Kosovës. Kjo ka filluar më herë me marrjen e kësaj detyre. and which area did you Dhe në cilë zonë keni filluar punën së pari? Pari kam filluar në Drenic, pastaj në zona tjera. Who was it that gave you that task? Kush ju ka caktuar këtë detyrë? Punuar në to drejtime dhe për të parë, të përcaktuara atë kohë Sokol Bashota, nga drejtoria operative. And who asked you to go to Drin? Kush ju ka kërkuar që të shkonit në Drenic, pra për të filluar me Drenicën? I'd like to put a prior statement with your honours. Dëshiroj që me lejen e gjykatësve të vendosim në ekran një deklaratë të mëparshme, e cila ka numrin IT viz 04 viz 84 viz T 675 për versionin në anglisht dhe i njëjti numër edhe për gjuhën shqipe, por me atën në fund. Roberts, a mund të kemi një shpjegim se përse do të vendoset kjo deklarate më parshme? Nuk e kuptojmë se përse dëshiron prokuroria që ta bëj këtë në këtë moment. Prokuroria, në përgjigjet e asaj që tha dëshmitari kur ju përgjigj kësaj pyetje, për të parë nëse mund ta ndihmoj me kujtesën. Roberts, po ai nuk tha që ka harruar ndonjë gjë, thjesht që të jemi shumë të qartë që prej fillimit për çfarë arsye po e bëjmë këtë gjë. Gjykatësi ka mikrofonin e fikur. Roberts, që të korrigjohet dëshmia e tij, gjykatësi, atë që u tha. Atëherë le t'i japim gjykatësi, le t'i japim prokurores kohë që të bëj punën e vet. Roberts, por nuk ka nevojë për të rifreskuar kujtesën e dëshmitarit sepse nuk ka harruar ndonjë gjë i nderuar. Gjyqtari,
Megjithatë, të shikojmë nëse çfarë do të na thotë pra prokurorja dhe nëse ka ndonjë gjë ndryshe nga ajo, dhe të shikojmë pastaj nëse do të ketë kundërshtim. Prokurorja. Faleminderit, të nderuar, atëherë nëse mund të shkojmë në faqen 757 në të dyja gjuhët, ju lutem. I'm going to read from lines 2. Do të lexoj nga rreshtet 2 deri në 7 në gjuhën shqipe. Ju thoni, nuk e mbaj mend saktësisht sa kohë qëndrova. Nëse ishte 2 apo 3 ditë nuk e di, por ishte një periudhë shumë e shkurtër kohore, pas e cilës, sipas urdhrave të lëshuara nga komandanti operacional i asaj kohe, Recep Selimit, unë kërkova me detyrën për të shkuar në zonën operacionale të Drenicës për të dhënë këshillat e mia për zhvillimin e zonës operative të Drenicës. Is that accurate, witness? A është e saktë kjo dëshmitar? Po, dy e saktë, edhe Sokol Bashota edhe Recep Selimi dytë kanë qenë drejtorinë operative. Kështu që mund kujtohet se edhe prej kohën të parën kur kam dalë për të vizituar Drenicë ka qenë nga Sokol Bashota, pastaj nga Recep Selimi. Thank you. Faleminderit. A keni shkuar në Lepushnik në qershor ose korrik të 1998-s? Do you recall how many times? A e mbani mend se sa herë keni shkuar atje? S'm kujtohet saktë, por më duket një 2-3 herë po. So let's take the first time. Atëherë të flasim pak për herën e parë. A mbani mend me parafërsi se kur ka ndodhur kjo dhe pse keni vajtur atje? Di për herën e parë kemi shkuar për të vizituar ato pozicione. Dhe më duket që atëherë herën e parë ka qenë kur kemi vendosur mitraljozin 12.7. A është vendosur në pozicion të mira apo jo? Më duket sa më kujtohet. Who did you go there with? Atëherë, me kë keni vajtur atje? Në atë kohë njëherë që më kujtohet, kemi mbajt bashkë me Recep Selimin. Anyone else? Ndokën tjetër? Ka qenë edhe komandanti i njësisë lokale të Lapushnikut. Folim për herën e parë, pastaj edhe një herë ka qenë edhe Fatmir Lima. Do you believe that Fatmir Lima? A besoni që Fatmir Limaj ka qenë aty në një moment tjetër ose herë tjetër se sa kjo për këshilla për vendosjen e armës? Ju më bëtë pyetje sa herë, thash që 2-3 herë kam qenë. Tash herë, a ka qenë herën e 2-a, 3-a, kur kemi kaluar aty po. Po s'do të thotë që bësh a ka qenë për armën, apo për çka ka qenë. Tash më kujtohet ato detajet. Your Honor, maybe I'll Të
nderuar, do t'i referohem një deklaratë të mëparshme të dëshmitarit për ta ndihmuar me kujtesën në këtë moment. Gjykatësi mund ta bëni këtë gjë. Prokuroria, dokumenti ka emërtimin IT viz 03 viz 66 të 6837. It's page Është faqja 6857 në gjuhën angleze dhe faqja 23 deri në faqen 24 në gjuhën shqipe. Thank you. Faleminderit. So I'm reading from Atëherë, nga rreshti 9, kur juve ju bëhet kjo pyetja, në këtë rast ishit ju Fatmir Limaj dhe kush tjetër shkojnë ose ju kujtohet? Dhe përgjigjja juaj është Agimi, Agim Qelaj dhe Hansi. Hansi është pseudonimi i personit të quajtur Nusret Krasniqi. Ai ishte oficer ushtria më përvojë, sepse kishte shërbyer në ushtrinë e ish Jugosllavisë dhe shërbente si shoqëruesi ynë gjatë vizitave tona në shumë vende. I'm moving down slightly. Dhe tani duhet vijojmë në pjesën e poshtme të faqes dhe pyetja është: në Lapushnik keni shkuar me Fatmir Limajn apo ai ishte atje kur ju mbërritët? Dhe përgjigjja juaj ka qenë: më kujtohet që u takuam rrugës midis fshatrave Arllat dhe Lapushnik. Mendoj se kur u takuam e ishte me Recep Selimin, mendoj, dhe na porositi që të shkonim ta shihnim këtë armë dhe të ndihmonim ushtarët që ta vendosin atë në pozicionin më të mirë të mundshëm në grykën e Lapushnikut. Pyetje, kush ju udhëzoi, Fatmir Limaj? Jo, kur u takua me të ishte Recepi dhe ai tha që të shkojmë së bashku me Fatmirin për të parë se ku ishte vendosur mortaja 12.7 që të sugjeroni vendodhjen më të mirë të saj. I'll stop reading there. Po e me kaq leximin. A ju ndihmon kjo pjesë që Fatmir Limaj ka qenë aty në rastin kur është vendosur arma së bashku me Recep Selimin? Po. Unë që thashe, dhe kur ka qenë, për nuk kujtu ke saktë cilën ko ka qenë, po që ashtu ka qenë njëjtë si kur që ka ndonë deklaratën në majashme. Pikrisht që ashtu ka ndodhë. Thank you. Faleminderit. The local commanders that you Kush ishin komandantët lokal me të cilët jeni takuar atje? Në aty jam takuar me komandanti lokal të më që ka qenë njësisi aty, është quajtur me pseudonimin Voglushi, ndryshe Mjera Leshani, me emën. Ai ka qenë komandant në Lapushnik. Folim për pjesën onën e djathtë të rrugës të grykës Lapushnikut. did he have a deputy? A kishte zëvendës? Duket që po, ka pas edhe zëvendës, po tash nuk duket që ka qenë me pseudonim mësuesi,
Po nuk më kujtohet tash. Se kohë gjatë është. And you mentioned that this was on Dhe ju thatë që kjo ka qenë në anën e djathtë të Grykës, po në anën tjetër kush ka qenë? Cili komandant ose cili njësit? Rrugës, të Grykës Llaposhikut, do nuk folim rrugës onën e majt në drejtim për shkohet në drejtim të Prishtinës, nga Malisheva. Në onën e majt ka qenë një siti plumbi, që dhe ka udhëhequr në atë kohë Ferhat Shala. When did you first go to Kur keni vajtur në Kleçk për herë të parë? Datës më kujtohet sakt. Diku më kujtohet që shorit, në 8-s, kur kam shkuar në drejtim të vijës së frontit. Duhet që shorit ka qenë. and you mentioned that you Dhe ju thatë që keni qenë pra në vijën e frontit, aty a kishte ndonjë detyrë tjetër shtesë? Kur kam shkuar të vizitoja vijën e frontit, të cili ishte në drejtim të qafës Duhlës, aty kam pas detyrë që të ndihmoj njësive se si të rreshtohen, si të raportojnë, si të përshëndesin. Është edhe incizimi në cilën duhet dhe tregohet si shembull se si duhet të rreshtohen njësitë. Kjo ishte dita edhe kur kam kaluar në Kleçk për herë të parë dhe kur kam shkuar në vijën e frontit. did you meet the commander there? A u takuat me komandantin atje në Kleçk? Po, ato jam takuar me Fatmir Limën dhe me to së bashku kemi shkuar në vijën e frontit, në ndërtim të qafës Duhlës. Did the general staff have a house or Shtabi i përgjithshëm a ka patur ndonjë shtëpi ose një bazë në atë zonë në atë kohë? Në atë kohë jo. were you ever tasked to assist in finding A ju është dhënë ndonjëherë detyrë për shembull për të gjetur hapësira të tilla për shtabin e përgjithshëm? Po, më vonë. Edhe që në kohën e nëndorit dhe torit, kur kemi fillu të gjejmë vendet dhe shtëpit për vendosin e shtabit përgjithshëm në teritorin e Bjeshkës Berishës, faktikisht në fshatin Divjak. Okay, I'm still referring to the Okej, po i referohem sërish periudhës qershorit të 98-s, kështu që tani me lejen e gjykatësve do të shfaqim në ekran deklaratën tuaj të mëparshme. Gjykatësi mund të vijoni. Prokuroria, referenca është i të vijës 03 vijës 66 të 68 37. Faqja 6854 deri në 6855 në anglisht dhe është faqja 19 në gjuhën shqipe.
And I'm reading. Do të lexoj nga fillimi i faqes. Pyetja është, ju dëshmuat se e pat Fatmir Limajn, falni, se shkuat atje për ta ndihmuar dhe për të përgatitur një shtëpi për shtabin qendror, sakt? Në rreshtin 9 përgjigja juaj, po e sakt. Pyetja pastaj ishte tani, sa kohë qëndruat në Kleç në atë rast? E mbani mend këtë dëshmitar? Po. Do you remember who had? A e mbani mend se kush ju kishte kërkuar që të shkonit dhe të ndihmonit për përgatitjen e kësaj shtëpie ose çfarë detyre kishit? Më kujtohet mirë, më ka thonë Sukol Bashota nga drejtoria operative, që të gjohëm një shtëpi për drejtorinë operative, të cilët ishte një dhomë operative, të duhet ishin hartat e gjitha që ne si oficer do të punojshim në atë drejtim. Mirë, po nuk patëm sukses në atë drejtim të gjojmë në atë kohë, për arsye të veprimeve dhe punëve që ishim në atë kohë. Thank you. Faleminderit. Tani dëshiroj të tregoj një dokument tjetër. I nderuar gjykatës Mishetić, a do të bëjmë pushimin në orën 11? Prokurorja atëherë po e lë me kaq për tani. Gjykatësi, dëshmitar, tani do të bëjmë një pushim përgjysmore, që është pak e patakon sepse sa po filluat, megjithatë do të rikthehemi në sallë në orën 11:30 dhe do të vijojmë. We're adjourned until 11:30. Gjykatësi, rifillojmë në orën 11:30, sekretarja e seancës të gjithë në këmbë. All rise. Të gjithë më këmbë. Be seated. Mund të uleni. Yes, Mr. Mishetić. Po, zoti Mishetić. Lidhur me udhëzimin që bët më herët për këto kundërshtimet sipërfaqësore. Tani dua të them diçka pa që në nevoja ta nxjerrë edhe një herë dëshmitar nga salla. Kjo që dua të them unë ka të bëjë me librat, veçanërisht librin e zotit Krasniqi, që do të përdoret si dhe materialet që janë marrë ose nga zoti Krasniqi ose nga zoti Selimi. Tani kundërshtimi më është ky, që t'ja paraqesësh dëshmitarit dhe t'i thuash ky është libri i zotit Krasniqi, është suggestionues, sepse mund të ketë një lloj baze anshmërie. Kështu që, për mendimin tim, të pyetet një dëshmitari çfarë di për temën, dhe pastaj nëse e lind nevoja për t'i treguar librin, mund ta bëjmë. Po nuk është nevojë të thuash që ky është libri i zotit Krasniqi, sepse ju thashë një herë, ne mendojmë që kjo është suggestionuese dhe tregon anshmëri. Gjykatësi, çfarë po kërkoni? Mishetić, po them ta pyesim një herë çfarë di për një takim të caktuar apo çfarë di për çështjen në fjalë. Gjykatësi, po ju po i tregoni prokurorës si të bëj punën, ju s'keni asnjë bazë ligjore për këtë. Mishetić, është suggestionuese, po them. Gjykatësi, e thoni që është suggestionuese të thuash që është libri i filanit e fistekut? Mishetić, po. Gjykatësi, nuk mund të thuash thjesht që ja ku është një dokument çfarë mendimi ke për të. Duhet thënë dëshmitarit diçka më shumë. Po ti thuash dëshmitarit ja ku është një dokument, a është suggestionues në vetvete? Po suggestionuese është, po lejohet. Mishetić,
Jo, unë po them këtë, po ti thonë ati që filani e fisteku ka thënë kështu e kështu, a pajtoheni ju me këtë për shkrim, unë mendoj që suggestionues. Gjykatësi, okay, është një kundërshtim që e rrëzoi. Alagendra, unë i pajtohem kundërshtimit të kolegut tim të nderuar. Gjykatësi, mikrofoni ishte i fikur, gjykatësi, lutem sillen dëshmitarin nëse. Your Honor, while the witness is coming in, I have one. Prokuroria. Ndërkohë që presim dëshmitarin, kam një çështje që dua të trajtoj. Faleminderit sekretares që qarkulloi listën me numrat të paketës 154. Të gjitha materialet mund të riklasifikohen si publik me përjashtim të intervistave të ZPS-s edhe shënimit përgatitor 1. Mishetiq, e kundërshtoj dhe klasifikim njësoj si me rastin e dëshmitarit të mëhershëm. Intervista e ZPS-s është dëshmia e drejt për drejt e dëshmitarit. Kështu që unë propozoj të bëjmë të njëjtën gjë që kam për dëshmitarin e mëparshëm. Nëse në intervistë ka material që duan redaktuar, atëherë të redaktohen. Edhe të jetë publike dëshmia e dëshmitarit, por nuk mund të thoni që gjithë dëshmia të jetë konfidenciale dhe të jetë private. Ndërkohë që në këtë dëshmitare kemi në seancë publike. Prokuroria, s'kemi kundërshtim. Megjithatë dua t'ju them që nuk mund ta riklasifikojmë për momentin derisa bëjmë redaktimet përkatëse. Gjykatësi kur mendoni se do t'i bëni redaktimet? Prokuroria. Po duhet mbaroj të paktën pyetjet dhe pastaj ta riklasifikojmë. Gjykatësi në rregull, ka kuptim. Mishetiq, për mua të përdorim të njëjtën procedurë si me dëshmitarin e mëparshëm. Të bëhen redaktimet paralelisht me transkriptin, në mënyrë që të redaktojmë në të njëjtën kohë dhe të dorëzojmë në ato moment. Gjykatësi, këto gjëra është mirë që diskutoni për paraprakisht, të mos çojmë kohën dëm këtu me këto aspekte. Welcome back, witness. Dëshmitar, mirë se erdhët. Do ta shtojmë. Prokuroria ka ende pyetje për ju, ju lutem dëgjojeni me vëmendje. Sinjalosën vazhdoni. Prokuroria, faleminderit. Përpara pushimit dëshmitar, unë isha duke treguar një dokument tjetër që është SPOE 00-232 474. Anglishtja ka të njëjtin numër, por mbaron me ET në fund dhe është versioni i rishikuar. First witness. Së pari, dëshmitar, në këtë dokument përmendet shtabi operativ lokal. Çfarë termi përdorej saktësisht në atë kohë? Po, shtabët lokale, operative në atë kohë përmendet se kanë qenë njësi të shumta lokale, të cilët kanë qenë me emra të ndryshme njësit, në grupe, jo njësit të organizuar në formën e plot ushtarake, për ato dhe në qujtë si shtabet lokale operative. Se më shtabet lokale operative kanë qujtë edhe ato të fshatra, pra kanë qujtë edhe të komunave, zonave, se faktisht zonës ka pas në atë kohë në zonë që kanë ekzistuar, dhe ma shumë të janë qujtur në atë terminologjin shtabi lokale operative. Do you recognize? I njihni emrat që përmenden këtu të njësiteve Qeliku dhe Lumi, ju thonë gjë?
Po, i njoh. Did you assist in A keni ndihmuar ju për unifikimin e këtyre komandave? Shorë të vitit 98. and the Dokumenti a përshkruan saktësisht strukturën e këtyre njësiteve, të paktën siç e keni kuptuar dhe ju, që këto njësitet kanë qenë në komandën e Mus Jasharit, që ka qenë komandanti i shtabit operativ lokal aso kohe? Si dokument nuk e di për herë të parë, po e shoh. Mirë, po është e vërtetë që njësitë Qiliku, Lumi kanë qenë në zonën operative të Pashtrikut dhe Mus Jashari në atë kohë është vendosur si komandant i kësaj nën zone. Your Honor, I'd like to tender Të nderuar gjykatës, kërkoj të pranohet ky dokument. Mishët i kundërshtoj. Nuk mund ta bëj kundërshtimin pa shpjeguar edhe qëndrimin tim, por nëse më lejoni, nuk është treguar thelbi, çfarë thelbi ka ky dokument. Gjykatësi ka mikrofonin të fikur. Gjykatësi, atëherë dëshmitari do duhet të dalë pak nga salla. Dëshmitari do duhet dilni pak nga salla sepse duhen të bërë disa parashtrime pa praninë tuaj. Mr. President, the document Nderuar gjykatës, dokumenti nuk ka as datë, as nënshkrim, as vull. Prokuroria pretendon se është lëshuar nga shtabi i përgjithshëm, dëshmitari ka qenë oficer në shtabin e përgjithshëm dhe prokuroria nuk i thot çfarë diti për këtë dokument dhe a është lëshuar nga shtabi i përgjithshëm ky dokument. Ai ka qenë pjesë e shtabit në atë kohë. Pra qëndrimi ynë është që ky dokument nuk ka ekzistuar asë kohë. Dëshmitari sapo tha që për herë të parë është tani. Ne kundërshtojmë që të pranohet ky dokument. Leti paraqitet ky dokument një dëshmitar që është kompetent të flasë për autenticitetin dhe për autorsinë. Dhe mendojmë që është e përshtatshme mënyra që po zgjedh prokuroria për të pranuar këtë dokument si provë gjyqësore. Prokuroria, po, ka datë dokumenti, 21 qershor. Dëshmitari tha që ka qenë i përfshirë në unifikimin e komandave të këtyre njësiteve në qershor të 98-it. Mishëriç, së pari, unë kam fjalën për pjesën lartë majtas, as vull, as firm, as datë. Një gjë është të thuash që dëshmitari ka qenë i përfshirë dhe tjetër gjë është të thuash që shtabi i përgjithshëm ka lëshuar një vendim për unifikimin e këtyre njësiteve. Nëse ju kujtohet nga rasti i dëshmitarit të fundit, kishte një dokument që kishte nënshkrim dhe që e morën nga Facebooku për këto njësite. Dhe kjo është problematika. Ne të dëgjojmë njëherë çfarë ka për të thënë dëshmitari për autenticitetin e një dokumenti që s'ka as vull, as firm, as nënshkrim. Në të majt a la gendra. Më lejoni të shtoj dhe unë diçka. Dokumenti, po më thonë, është printuar nga stacioni i punës, skrivania e punës së Jakub Krasniqit. Nuk ka asnjë provë para gjykatës që ky dokument jetë printuar që asaj kohe. Dhe dëshmitari tha qartë që se ka parë asnjëherë. Roberts. Thuhet një që është lëshuar dhe nga Prishtina këtu. Dhe të gjithë e dinë që shtabi i përgjithshëm, të gjithë dinë që është habi për të gjithë që shtabi i përgjithshëm të ketë lëshuar urdhra nga Prishtina në atë kohë. Kështu që ka problematika sa i takon besueshmërisë së këtij dokumenti dhe unë mendoj që për këtë arsye duhet kundërshtuar. All right, I began to say Gjykatësi, dhe ju them dhe njëherë, pajtohem
deri në një farmase që duhet të jetë diçka më specifike për këtë dokument, duhet ta pyesin dëshmitarin çfarë njeh për këtë dokument dhe autenticitetin e këtij dokumenti. Edhe pastaj bëni pyetje të më tutshme, po fillimisht merrni përgjigje për këtë përpara se unë të vendos nëse do ta pranoj apo jo dokumentin në fjalë. Gjykatësi ka mikrofonin të fikur. Ju lutem sillni dëshmitarin në sallë. All right, witness, we will Në rregull, dëshmitar, do të vazhdojmë. Prokurorja, faleminderit. Dëshmitar, shohim edhe një herë dokumentin që është në ekranin që keni përballë. Ju thatë që keni ndihmuar për unifikimin e komandave të këtyre njësiteve në qershor 98-s. Ju lutem, a na përshkruani diçka më shumë se çfarë përfshirje keni pasur? Folim për përfshirjen e unifikimit të njësive, këto kom pasën në shumë në teritorin në Suarekës, ku kanë figuru më shumë të këto njësit Qeliku i Lumi, Qeliku dhe Lisi. Lumi ka qenë në teritorin e komunës Malishevës. Këto dy njësi i kam unifikuar në teritorin e Suarekës, ku është unifiku bëzbashku në një shtab lokal, që është thirrë në atë shtab lokal i Suarekës. Në thënë shkurt në atë kohë, kur kanë ndihmuar që të unifikohen. And did you make A ju keni dhënë rekomandime apo propozime shtabit të përgjithshëm sa i takon unifikimit të këtyre njësiteve? Paret e më dërguar atje nga Sokol Bashota, për shkak se to dy njësi në këtë territor nuk kanë qëndruar mirë, kanë pasur edhe probleme. Për të eliminu këto probleme dhe për të unifikuar, atëherë kam shkuar dhe kam biseduar me të dy njësit dhe kemi unifikuar dhe kemi formuar shtabin lokal të Suarekës. Dhe normalisht pas përfundimit të kësaj, kemi informuar letën operative që janë unifikuar këto njësit së bashku dhe janë formuar shtabi lokal i Suarekës. and Shtabi i përgjithshëm i miratoi këto unifikime edhe propozimet që bët ju? Pari në atë kohë shtabi përgjithshëm nuk është quajtur, është shtabi qendror. Dhe normalisht unë kam informuar drejtorin operative, faktikisht drejt për drejt Sokol Bashotën, i cili më ka dërguar të ndihmojnë se ti territorit të njësive që të unifikohen. And Your Honor, I do Ndër gjykatës, unë synoj sërish që të pranohet ky dokument, megjithatë po tregoj edhe dokumentin e radhës në mënyrë që t'i lidh dy dokumentet së bashku. Gjykatësi në rregull. Prokurora dua t'i tregoj një dokument tjetër nga qershori 1998-s, dokumenti mban numrin 1-00164, anglishtja përfundon me ET në fund.
Now, witness, you Dëshmitar, ju sa po folët për bashkimin e dy njësiteve. Dokumenti që keni përballë, e njihni? and the units mentioned, Dhe njësitet që u përmendën? Po, it refers to a meeting Këtu flitet për një takim më 26 qershor, ku është marrë vendimi për shkrirjen, bashkimin e këtyre dy njësiteve. Ju kujtohet? and did you attend that? Keni marrë pjesë në takim, siç thuhet edhe në dokument? And you recognize the names of the command Njihni emrat e komandantëve, zvendës, komandantit, shefit të shtabit dhe emrat e tjerë që përmenden këtu. and did these units Pastaj këto dy njësite ishin në varësinë e Musi Jasharit, siç u thuhej në dokumentin që pamë përpara. në dokument shkruhet në tjetër send. Në këtë dokument është unifikimi i kësaj komande shtabit lokal të Suarekës. Nëse referohem atij dokumentin më hershëm, folet për zonën, është mergjer. Nuk është vetë shtabi lokal i Suarekës, është edhe Malishevës, se Lumi është njësi krejt tjetër, edhe territori tjetër është Malishevës. Ne folim për dokumentin e tillë që ishte më herët. Kurse tash ky dokument është vetëm dokument që flitet për shtabin lokal të Suarekës, që është formuar si shtab lokal. and did Shtabi lokal i Suharekës, a ishte pjesë e zonës së Pashtrikut? and did they come A ishin nën komandën e Musi Jasharit? Ko. Your Honor, I'd like to Ndëror gjykatës, kërkoj edhe një herë që të pranohet dokumenti i mëparshëm me numër SPOE 00232-474. Mishetiç, i njëjti kundërshtim. Nuk e është treguar thelbi, nuk është paraqitur thelbi dëshmitarit. Gjykatësi. Dokumenti 164 të pranohet, po ashtu pranohet dokumenti SPOE 00232-474 ET, sipas rregullës 138, Mishetiç. Për proces verbal gjykatës, dokumenti më parëshëm është i pranueshëm, dokumenti është pranuar që më herët, më falni, 1D00164. Gjykatësi, po keni të drejtë, është pjesë e provave gjyqësore ky dokument. Sekretarja e seancës, dokumenti me numër SPOE 00232-474 deri në 003232474 bashkë me përkthimin në anglisht, merr numra provës materiale po 01381 dhe është i klasifikuar si konfidencial. Gjykatësi, faleminderit, prokuroria mund të riklasifikohet si publik. Gjykatësi riklasifikohen si publik, sekretarja, faleminderit. I would like to show you Prokuroria. Dëshiroj t'ju tregoj disa shënime që janë prapërsisht në të njëjtën periudhë kohore. Është prova materiale po 0075. Anglishtja përfundon me eto në fund. page is Faqa që na nevojitet është 9270. Ose përndryshe faqa 24 në versionin në PDF. witness, I'd like you to Dëshmitar, ju lutem shihni lart majtas në fillim të faqes. Dhe më poshtë thuhet breshans. Për kë bëhet fjalë kur thuhet breshans në fund fare? Agim breshans, për kë bëhet fjalë? Është emri, kurse Breshans është emri i fshatit
Breshancë, aty ku ka qenë edhe komanda e shtabit lokal Suarekës, faktisht edhe brigadës 123. And as we saw on the previous Si që pa në dokumentin më parshëm, agent Kuqi ishte dhe shefi i shtabit atje, apo jo? Shtabin lokal të Suarekës. at the top of the document, Lart në dokument duket sikur thuhet se shkruar bisedë me Bislimin. Është ky lloj informacioni që ju i jepet njësiteve për sa i përket strukturës për shembull? Po. so please bring up Atëherë, ju lutem që në ekran të vendoset SPOE 00225 796. Dokumenti me këtë numër. so first looking at the Atëherë, së pari, duke parë pjesën e poshtme të këtij dokumenti. A e njihni emrin në fund të faqes? is it correct that he was the A është sakt që ai ka qenë komandanti i shtabit lokal të Suharekës në atë kohë? Data është një korrik. this is a request for Kjo është kërkesë për tabela të veturave të UÇK-s. A është sakt që disa automjete të UÇK-s kishin fakt të tabela specifike? and in the last sentence Dhe në fjalinë e fundit kërkohet gjithashtu që të lejohen edhe 2 tabela për policinë ushtarake. Ka patur edhe tabela të posaçme apo specifike për policinë ushtarake gjithashtu? Dhe që ka pas tabela që më përdorë si me të shenjat të UÇK-s, po për polici ushtarake veçantë nuk e di, nuk më kujtohet. Your Honor, I'd like to tender the document. Të nderuar, kërkojmë të pranohet ky dokument. Alegendra, kam të njëjtën të shtim që shpreh sot para ditë e gjykatëse, me shëtitsh edhe unë jam shpreh kundërshtimin tim, pasi dokumenti është njësoj si ai për cilin u shpreh. Gjykatëse, dokumenti SPOE 002259796 pranohet pasi ka pranuar të standardin prima fase të rregullës 138. Sekretarja e seancës thjesht për të konfirmuar për proces verbalin që duhet të pranohen të dyja faqet e dokumentit. Second page, but yes. Prokurorja, po, a mund të kalojmë tek faqja e dytë? Po. Yes, it's the back of the same document. Prokurorja, po, është faqja e pasme në këtë dokument, faqja e dytë. Alegendra, kundërshtojmë për dorimin e faqes së dytë, sepse aty thjesht janë bërë disa shënime ose zhgaravina teme, por se kush i ka bërë ato nuk e dim, nuk është përcaktuar ende, nuk dihet. Gjykatësi nuk pranohet kundërshtimi juaj, rrëzohet ai.
Sekretarja e seancës, të nderuar, dokumenti merr në SPOE 00225796 deri në SPOE 00225797, si dhe përkthimi i tij në gjuhën angleze, do të marrin numrin e provës P01382 me klasifikimin konfidencial. Gjykatësi, faleminderit, sekretarja, faleminderit. Witness, a short time we look to go at it. Dëshmitar, për para pak kohë, ne pam një dokument në cilin emërohej Mustafa Yashari si komandant Abilities në shtabin lokal të Malishevës. Përgjegjësitë e tij ishin më të zgjeruara për të përfshirë dhe 3 njësitë që janë përmendur në atë vendim që likun lumin dhe lisën? Një përmirësim, nuk është zgjidhja komandanti i shtabit lokal Malishevës, se shtabi lokal Malishevës është tjetër. Musa Yashari është zgjedhur komandanti i shtabit, faktikisht i komandës zonës operative të Pashtrikut. Zona ku thonë Malishevës lokal është tjetër, është njësi lokale shumë më poshtë prej asaj që është zgjedhur. and by approximately when Dhe parafërsisht, në ç'kohë ka kryer këto përgjegjësi në zonën e Pashtrikut ai? Kësaj kohës kur është emnuar deri në nëndorë, në 8-8. from approximately when Parafërsisht që kur e keni ditur ju që ai ka patur këto funksione apo detyra apo që ishte emëruar? Pasi është emëruar, faktikisht, unë do them të fund qershorit apo në fillim korrikut. I'd like to go back to Dëshiroj që të kthehem vizitave që ju keni bërë në njësitë të ndryshme në verën e vitit 98. as a general matter. Si një çështje të përgjithshme, në qershor korrik kur juve ju është caktuar detyra për të shkuar te këto njësitë për të ndihmuar me organizimin e tyre, nga e dinit ju se në cilat fshatra duhet të shkonit, pra ku ishin këto njësitë? Po jap një shembull. Në fillim kur forim qershor, shembull po marrim përveç kësaj që e shpjeguam më herët unifikimin e shtabit lokal në Suarek, kam marrë pjesë më njëherë mas saj, kam shku unifikimin e njësive edhe në shtabin lokal të Prizrenit. Në atë kohë, në qershor, në fund fakt qershorit, kanë ardhur përfaqësues të këtij regioni në shtab qendror dhe kanë biseduar me Sokol Bashotën. Sokol Bashota më ka thirrur dhe më ka udhëzuar që të shkoj në këtë territor, të ndihmoj në organizimin e njësive në këtë territor dhe normalisht gjatë kësaj të formoj edhe shtabin lokal në Prizren. Domethënë fakti shkurja në këto territore ka shkuar ose kanë ardhur përfaqësues të në shtabeve lokale, në shtab që kanë kërkuar, ose gjatë kalimit prej shtabit prej një zonës në zonën tjetër. You have said it was around the Ju thatë që ka qenë rreth fundit të qershorit kur keni vajtur në Prizren për të ndihmuar. A ka patur forca serbe të pranishme në zonën rreth Drinit në atë kohë ose Vrinit në atë kohë? Rreth territorit të Vrinit, jo mrena në territorin e Vrinit. so surrounding. Pra, e kishin rrethuar atë ose rreth e qark, po jo brenda në zonë.
And approximately what Dhe përafërsisht në cilën zonë gjeografike, cila zonë gjeografike mbulohet nga kjo zonë? Zona gjeografike e saj mbulohet territori i vërimit është në pjesën faktisht juglindje të Prizrenit. you have said previously Ju keni thënë më parë që shtabi lokal atje ishte bazohej në Shinshkov. Shkov. A mund të na shpjegoni pak ato ndërtesa që ishin rreth rrotull edhe zonën pra rreth ndërtesës kryesore? Shtabi lokal pasi kam shkuar dhe është formuar dhe komanda e saj është vendosur në fshatin Jeshkov dhe është vendosur në një shtëpi private. Përveç shtëpisë private ka qenë edhe i shkolla ose shkolla e vjetër. Aty ka qenë edhe policia, faktikisht edhe njësitë ushtarake grupit të shtabit lokal në vendosur. were there military police A kishte polici ushtarake atje në atë kohë? Këshin formuar ata një skuadër të tillë. where were they based? Ku e kishin bazën ata? Kosovës. Do you recall who the A e bani mend se kush ishin komandanti dhe zëvendës komandanti i këtij ekipi të skuadre të policisë ushtarake? Komandant ka qenë kësaj njësie Seladin Berisha. Zëvendësin nuk më kujtohet tash. You've described that Ju keni shpjeguar që Remzi Ademi u bë komandanti i shtabit lokal atje. A kishte pseudonim ose Novka ai? Remzi Ademi është emënuar, ka qenë komandant i shtabit lokal dhe pseudonimi i tij ka qenë Petriti, njëjtë sikur se grupi që ka pas emrin Petriti. Sikur që e patëm më herë emrat e njësive tjera Lumi, Lisi tjerë, ashtu edhe njësiti në Prizren ka pas Petriti. and you've previously described Më parë keni shpjeguar komandatin në Leshkovec, ka qenë Naser Berisha, ndërsa në Biliq ka qenë Zafer Berisha. Kujt i raportonin ata pra si strukturë? Dy që përmenet janë komandantët batalionit parë dhe dytë. Batalionit parë ka qenë Neseri me komandë në Leskovec, kurse i dytë i Zafir Berisha në Bjellush. I kërë raportonin komandanti shtabit lokal Remzi Ademit. is that Remzi Ademi and Është Remzi Ademi në Jashkov? Bazë në Jeshkov. which brigade were these? Në cilën brigadë u vunë këto njësite, u bën pjesë e saj, pra cilës brigadë? Ada 125. Do you remember any of the people who were working? A mbani mend ndonjë nga ato persona që në ato kohë punonin tek logjistika? Can you please mention who you remember? Mund të na thoni se kë mbani mend? Si zëvendës komandant për logjistikë ka qenë Selim Krasniqi, kurse edhe ndihmësi i tij ka qenë në Xhamshid Krasniqi. Can we please show P? Mund të shfaqet në ekran, ju lutem,
dokumenti P00070. Do you recognize the A I njihni vendodhjet ose vendet të cilave u referohet ky dokument? Po, dokument, herë parë po e shoh. Were you involved in A keni qenë përfshirë në përpjekjen që u bë për unifikimin apo bashkimin e komandës në këtë zonë? Can you describe Mund të na shpjegoni përfshirjen që keni patur ju personalisht? Unë personalisht në këtë territor kam punuar një sikur në territore tjera për të unifikuar grupet, të unifikuar dhe njësitë të cilat kanë qenë në atë territor. Sidomos këtë territor është punuar që të formohet batalioni i dytë në zonën e Pashtrikut, faktikisht në zonën e Rahovecit, dhe kam punuar që të unifikohen gjitha këto fshatra të njësitë të cilat kanë qenë në atë kohë, dhe janë kyç në një shtab rajonal, të cilët është shujt shtabi, si që janë shujt të shtabet lokale dhe tjerë të shtabet e përshëndetësuar Arekës e Prizrenit ashtu Rahovecit, dhe pastaj këto janë formuar, kanë dalë në formimin e mëtejshëm në brigadat, po folim për në atë kohë, në është këtë shtab kam punuar në këtë territor që të unifikohen këto njësitë. and where were these? Dhe këto njësitë, sa i përket strukturës o komandës, u bën pjesë e çfarë strukture? To bën pjesë si batalioni i dytë i shtabit lokal të Rahovecit, pastaj brigadës 124. Binak Gashi, who is mentioned. Binak Gashi, që përmendet tu, a është një nga oficerët që erdhi me ju në Kosovë dhe Shqipëria? Oficerët që ka hyrë bashku në njëjtën kohë kur kemi hyrë bashku. And he was based in Drenot. Dhe ai ishte i bazuar në Drenovc apo jo? Ose ju caktua Drenovci si zonë? Të ndalë në Drenovc, për shkak se ai ishte i territorit të Gremnikut, të atij territorit i lindur, dhe i kanë njoftur ata njerëz, dhe ata kanë njoftur dhe ka qenë më lehtë ai të ndalet aty dhe të punon në unifikimin e këtyre njësive nëse grupeve ty në fshatra që të formohet ky batalion i dytë. We can see that this document Mund të shikojmë që ky dokument i referohet takimit të shtabit të përgjithshëm të mbajtur në 30 qershor. Ju keni qenë në atë takim? Jo. had you made your recommendations or proposals? A ja kishe dhënë rekomandimet ose propozimet tuaja dikujt në lidhje me këtë ristrukturim? Këtë ristrukturim, kur veç kemi qenë edhe më herët në territorin e Rahovecit, faktikisht në këtë territor, kanë dhënë të propozimet këtynëve njësive, po një ashtu të
raportua atëherë edhe drejtorisë operative Sokol Bashotës se këto mund të afrohen ose të bëhet një njësi e dytë ose dy batalioni i dytë në këtij shtabit lokal. Se unë në atë kohë para saj veç kam shkuar në territorin e Vrinit në Prizren, kështu që nuk kam qenë atë ditë aty. Now, you've confirmed previous. Atëherë, ju keni konfirmuar në të shkuarën dhe këtu i referohem materialit P0135 që është dëshmia juaj në çështjen Sajnovic në faqen 60-17 që deri në mes të korrikut UÇK-ja kishte nën kontroll përafërsisht pak a shumë 50% të territorit Kosovës dhe nuk mund të konfirmonit këtë përqindje. Keni njohuri për termin zonë e lirë? Po sigurisht po, zonë e lirë është e cilën varet e zonën të cilën kontrollon ato njësitë ose ai grup. Faktikisht në zonë e lirë të na është quajtur ato zonat ku është kontrolluar nga UÇK-ja. Ose fakti ku s'ka pas forca serbe. Was there an area in Kosovo? A ka patur në Kosovë një zonë së cilës i referoheshit si zona e lirë në atë kohë, pra në qershor dhe gjysmën e parë të korrikut? Për shembull, pjesa më e madhe ka qenë edhe Drenica, pjesë e madhe të Pashtrikut, edhe Durgaxhinit. Në shumë vende ka pasur domethënë të cilët kanë qenë zonat e lira. In the free zone area? Në zonën e lirë në Pashtreka ka patur një vend që mund të konsiderohej në atë kohë si qyteti kryesor të themi asaj zone? Qytet ose komunë ka qenë Malisheva, e cila ka qenë zonë e lirë dhe ka qenë në kontrollin e plotë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Now, you've described being informed. Ju keni shpjeguar që jeni njoftuar që u caktuat ose u emëruat shef i drejtorisë operative. Përafërsisht, kur ju kanë informuar në lidhje me këtë çështje? Ka qenë në kumesit e korrikut, faktikisht, me të them, 3 ditë apo 4 ditë para se të fillon ofanziva në Rovec. I'd like to show an exhibit, please. Dëshiroj që në ekran të shfaqim një provë POE me emërtimin SPOE 00223376. page 2 in the English. Faqja 2 në gjuhën angleze. And in the Albanian, it's the top of. Në gjuhën shqipe është pjesa e sipërme e kolonës numër 2 ose shtyllës numër 2 të tekstit. And I'll read it. Do ta lexoj me së. You're responding to a question. Ju po I përgjigjeni një pyetje dhe aty thoni: më vonë e kuptova shumë qartë këtë çështje, pasi hym në Kosovë dhe pas takimit me shtabin e përgjithshëm që patëm në qershor dhe ku edhe unë u pranova si antar I shtabit përgjithshëm dhe si shef I drejtorisë
operative në 15 qershor 98 në atë kohë, antarët e shtabit përgjithshëm ishin Hashim Thaçi, Kadir Beseli, Sokol Bashota, Recep Selimi, Jakub Krasniqi dhe Lahi Ibrahimaj. Të gjithë këta më pranuan si antarë të shtabit përgjithshëm dhe shef të drejtorisë operative pranë shtabit të përgjithshëm. Jakub Krasniqi. Atë ditë, ka udhëhequr Jakub Krasniqi në atë mbledhje, u njoftova me të gjithë antarët e shtabit, me funksionet që ata kishin, dhe më njoftuan se komandant i shtabit përgjithshëm të ÇK-s është Azem Syla, por emri i tij duhet të mbahej sekret për shkak të veprimit të tij jashtë Kosovës. Based on what you've just testified. Në bazë të kësaj dëshmie, në fakt duhet jetë 15 korrik, jo 15 qershor 98, është saktë kjo? Përveç kësaj, Than that, po përveç këtij ndryshimi, kjo gjë që keni thënë këtu është e saktë? and so that's also when Pra, në këtë kohë jeni informuar dhe për Azem Sylën dhe që ju është thënë që kjo duhet mbajtur sekret. A është e saktë kjo? where was this meeting held? Ku është mbajtur ky takim me antarët e shtabit përgjithshëm dhe fakti që ata ju pranuan juve si shef të drejtorisë operative? Më kujtohet e kemi qenë në një shtëpi private në regionin e Malishevës, po sakt nuk e di. And at the time of your Dhe në momentin që ju jeni emëruar, a patët diskutime me antarët e shtabit përgjithshëm për mënyrën se si do të organizohet drejtoria operative? Të kemi folur pak aty, po jo dhe qaqë shumë se kemi pas kohë të bisedojmë për këtë çështje. Se për arsye se më njëheri pas kësaj u dashti të shkojmë në territorin e Dugaxhinit, ku kishim takimin me komandantin e zonës Dugaxhinit. what were the topics that you Cilat ishin ato tema që ju diskutuat atër në atë kohë? Atëherë është diskutuar për zhvillimin e saj, në faktikisht edhe se si po shkon unifikimi i shtabeve lokale në në për zonat, ose nën zonat në atë kohë, dhe si po shkon zhvillimi i riorganizimit me ato thjeshtë në Mbështetje Shqiptare të Kosovës. Kjo ishte në atë kohë si temë kur diskutuam. did you have any discussion of potential A keni diskutuat se kush do të ishte pjesë e kësaj drejtorie operative? Jo, përveç asaj që veç isha i vendosur në këtë drejtori, së bashku me mua ka qenë edhe Agim Qela. Për momentin kemi qenë veç në dy si e pror. Me ndihmën që e kom pasën edhe nga edhe Recep Selimi edhe Sokol Bashota në atë kohë. Mirë, por nuk kemi pas edhe tjerë antarë, dhe atërë është dhanë që nga dalë të formohen, ose të punojmë në ato që të binë edhe e prorë tjerë që të plotësohet kjo drejtori. in June and Në qershor dhe korrik të vitit 1998, cila ka qenë procedura për autorizimin e operacioneve të UÇK-s? Në përgjithësi, për operacionet është dhënë kur spare u dashte njësitë të janë të gatshme, të përgatitura në mënyrë operative. Në qoftë se njësitë janë të përgatitur operative dhe të pajisur mirë dhe të furnizuar me logjistikë të mjaftueshme, atëherë ka mujtë të hes në operacionet. Përndryshe, shtabi përgjithshëm ka mund të jap
ose të lejoj operacionet të cilat janë operacionet operative dhe strategjike. Kurse jo ato të ulta, nëse më taktike më të vogla, ato kanë pas komandantët e zonave sipas situatës vete, të veprojnë në territorin e vet. Now, you've told us that very Na keni thënë që shumë shpejt pasi u emëruat, ju vajtët në Dukajgjen. Ku në Dukajgjen vajtët si fillim? Si fillim, kemi qenë në takim me komandantin e zonës Dugagjinit, me zotin komandantin Ramush Haradinaj. Jemi takuar në Jablanic. Fshati Jablanic. were there others who traveled with? A ka patur persona të tjerë që kanë udhëtuar me ju në atë takim? Me anta të shtabit kemi shku bashkë atje. Who went with you? Kush ishte me ju nga shtabi i përgjithshëm? Unë, ka qenë Jakub Krasniqi, ka qenë Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi, Lej Ibrahimi. And did all of those Këta persona që sapo përmendët, morën të gjithë pjesë në takimin me komandantin e zonës në Jablanic? you mentioned that Ju thatë që edhe Lai Ibrahimaj ishte një nga personat që udhëtoi me ju. A e dini se çfarë funksioni kishte ai në atë kohë në shtabin e përgjithshëm? E di që në atë kohë ka qenë shtabin e përgjithshëm, çka më në men, masë ne ka qenë për drejtorinë e financave, po çka ka qenë më herët nuk e di. were you there for the whole? Ju keni qëndruar gjatë gjithë kohës që u mbaj takimin në Jablanic? Po, dhe përveç asaj që ka qëndru gjatë kohës që bëjt takimin, pa dhe pas përfundimit takimit tonë kam vazhdu të qëndroj në zonën e Dugagjinit për të njoftuar me atë zonë dhe situatën në atë zonë. Dhe kam qëndruar po disa ditë mrapa në atë territor. What was Çfarë u diskutua në atë takim dhe më pas do diskutojmë se çfarë ndodhi pasi u udhëtuat në pjesën tjetër të Dukagjinit. Diskutuar në atë kohë për çështjet e furnizimit, logjistikës, zhvillimit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, zhërimin e saj dhe forcimin e saj. Sa më kujtohet, to ishin temat të cilët ne në atë kohë kemi diskutuar. so you started to Ju po na tregonit për atë që ndodhi pas takimit. Ju lutem vazhdoni na thoni çfarë bët pas këtij takimi. Pas takimit të në kom vazhdu me komandantin e zonës për t'ju njoftuar me zonën dhe me arritjen faktikisht në komandën e zonës të Dugagjinit në Vllogjan, pastaj së bashku me ish shefin e shtabit të saj zone që ishte Sali Veselin, kam vizituar njësit në territorin e Dugagjinit, në pjesën faktikisht Vllogjana dhe pjesën Jablanicës, Lugit, Baranit e gjithë këtyre territoreve. Dhe normalisht edhe vizitë dhe territorit të Rekës së Keqe, që ishte anën e tjetër, më afër kufirit me Shqipërinë. I'd like to show you some Dëshiroj
t'ju tregoj disa dokumente. Dokumenti I parë mban numrin U001 Viz 5562. Anglishtja përfundon me ET1. So this document is dated. Dokumenti mban datën 27 korrik. A është e vërtet që kjo është shkurtimisht pas vizitës suaj në Dukaqin? Kjo është normalisht shkurtimisht prej vizitës kur kam qenë. Shumë para këtij dokumenti. I'd just like to. Të sqarojmë edhe një herë përgjigjen tuaj. Ju keni shkuar në mes të korrikut në Dukaqin, apo jo? Dhe ky dokument mba datën 28 korrik. A I takon që t'jetë pak kohë pasi keni qenë ju atje? Po jo bash pak kohë, po pak një kohë pak më shumë, se do të dihet se unë me 19 veç kam qenë në territorin e Rovecit, në thot një 9 ditë para, mbrapa. Dhe këto ndodhit janë kur sigurisht ka raportuar ndodhit që kanë ndodhur prej thuja 19 apo 20 dhe me 28-in të ati muaj, edhe ati viti. Kjo mund të jetë. So I'd like to look. Shohim përmbajtjen e dokumentit për të parë nëse përputhet me ato që keni vërejtur dhe ju kur keni qenë atje. Ju lutem shkojmë pak më poshtë në faqen numër 1. Te paragrafi I dytë nga fundit flet për 3 brigada, prapavi janë formuar 4, paragrafi 4 nga poshtë. Thuhet që janë në prapavi janë formuar 3 brigada sulmuese. A ka qenë vërtet kështu në atë kohë? Po, në atë kohë kur kam qenë unë, veç kanë qenë të brigada tu duke u formuar, duke u strukturuar. Did you assist in? A ndihmuat ju për këtë? A patët në një përfshirje? Nga aspektet e komandës, se si organizohet komanda. We can go to page 2. Kalojmë tek faqja 2, ju lutem. And we can see there in the. Shohim këtu te paragrafi I parafundit, ku thuhet kemi formuar policinë ushtarake. A është saktë? A e vërojtua dhe ju një gjë të tillë asaj kohe? Your Honor, I'd like to tender. Të ndërruar gjykatës, kërkoj që të pranojë dokumenti si provë gjyqësore. Any objection? Ka kundërshtime? No objection. Shetit që nuk kemi kundërshtime. Gjykatësi nuk u paraqitën kundërshtime. Dokumenti me numër U001 Viz 5562 ET1 bashkë përkthimi në gjuhën shqipe pranohet. Ju lutem, jepni numrin përkatës. Sekretarja për proces verbal, numri është U0015562 deri në U0015563 me përkthimi në gjuhën angleze.
me numrin e provës materiale P013823, më falni, dhe klasifikimi është konfidencial. Prokurorja mund të jetë një dokument publik. Gjykatësi riklasifikojeni. Now I'd like to show S. Prokurorja. Tani dëshiroj që të shohim dokumenti me numër SPOE 00232227. Does this A përputhet kjo me atë që keni ditur dhe ju sa i takon Sali Veselit në zonën e Dukagjinit? did he have any A kishte ndonjë rol tjetër apo ndonjë rol paralel përveç faktit që ishte shefi i sektorit operatives? Në atë kohë ishte edhe i shtabit, si shef i shtabit të zonës. Nën zonës faktikisht, në Dukagjinit. I'd like to tender the document, please. Kërkoj që të pranohet ky dokument si provë gjyqësore. Alagendra, të njëjtin kundërshtim kam. Ky është një dokument që është marrë nga një kompjuter pune, nuk ka asnjë provë se kur është përgatitur ky dokument dhe kush e ka përgatitur këtë dokument. Dhe as nuk është bërë një pyetje dëshmitarit a e njeh këtë dokument. Gjithashtu dëshiroj t'ju them që në krye të dokumentit nuk ka numër protokolli dhe sipas datës është o 98-a o 99-a. Që tregon qartazi që ky dokument mund të jetë përgatitur dhe në 99-ën. Mishetiq, i bashkohem kundërshtimit. Për të njëjtat arsye që kundërshtova më përpara, dëshmitarit nuk po i tregohet thelbi i këtij dokumenti. Donë se sipas prokurorisë, ky dokument i atribuohet shtabit të përgjithshëm. Prokurorja, të ndërroj gjykatës dokumenti ka datën e takimin kur është marrë ky vendim dhe dëshmitari ka konfirmuar se ka pasur dieni për pozitat e personit në fjalë në atë kohë. The objection's over. Gjykatësi, kundërshtimi rrëzohet. Dokumenti SPOE 00232227 pranohet dhe merr numrin përkatës. Your Honor, just to mention for the record that this is a two-page document. Sekretarja, dëshiroj t'ju pyes sepse dokumenti është në dy faqe, po faqja e dytë është bosh. Gjykatësi atëherë vetëm faqen e parë. Sekretarja, dokumenti SPOE 00232227 bashkë me përkthimin në gjuhën angleze merr numrin e provës P01384 dhe ka klasifikimin konfidencial. Prokurorja mund të jetë një dokument publik.
Is this to be public? Yes. Gjykati publik? Po, prokuroria. Gjykati atëherë riklasifikojeni si dokument publik. Can we please call up U00? Ju lutem të shfaqet në ekran tani dokumenti me numër U000-2579. So first, if we please scroll down. Së pari, shohim në fund të faqes që të shohim pjesën kusht firma. Dëshmitar, e njihni nënshkrimin në këtë faqe? Does this document Ky dokument a përputhet edhe me atë që dinit ju sa i takon zonës së përgjegjësisë që kishte Shemsedin Cekajt? Për kam vizituar këtë zonë. and also the role of Sali Vesel? Dhe për rolin e Sali Veselit që e diskutuam në fakt në dokumenti para rendës, kështu. Shefa drejtohet kryeshefit të shtabit operativ, ashtu siç edhe Ceka. And I'd like to also tender this document. Kërkoj që të pranohet ky dokument. Gjykatës ka kundërshtime? Me Shetiç, jo, nuk ka kundërshtime. Gjykatësi nuk ka kundërshtime, dokumenti U000 viz 2579 pranohet. Ju lutem të jepni numrin përkatës. Sekretarja, dokumenti, bashkë me përkëtimin në gjuhën angleze, do të marrë numrin P0185, e ka klasifikimin konfidencial. Prokurorja mund të jetë një dokument publik. Gjykatësi riklasifikojeni. Sekretarja, faleminderit. And I'd like to call up document. Prokurorja. Tani do lutesh atë shfaqin në ekran materiali me numër U0002555. So again, starting at the bottom of the page. Fillojmë nga fundi I faqes. Dëshmitare, njihni në shkrimin? And does this reflect your understanding? A përputhet kjo me atë që dini dhe ju sa I takon në rolit të Faton Mehmet aja sa kohe? Did you meet him? E takuat? Kur bët vizitën tuaj të parë në Dukagjin? I'd like to tender the document. Nderuar gjykatës, kërkoj që të pranoj ky dokument si provë gjyqësore. Gjykatës ka kundërshtime? Nuk shoh të ketë kundërshtime. Në rregull. Dokumenti U0002555 pranohet. Sekretarja, dokumenti bashkë përkëtimin në gjuhën angleze do të marrë numrin P0186 dhe klasifikimin e ka publik. Can we call up U0? Prokurorja. Ju lutem të vendosni në ekran tani materiali me numër U0022562. Për këtë dokument, E-ja është para numrit.
Now we see there the Shohim emrin këtu, Faton Mehmetaj, për të cilin sapo folëm. Ky drejtohet komandit të njësive të shpejta me qendër në Irzniq. Çfarë njësi ti ishte ky? Vizituar në Izniq ka qenë njësit i reagimit shpejt, që ka udhëhequr atëherë Togeri, që ka qenë në komandën e komandantit zonës operative të Dugaçinit. what is Togo? Si e ka pasur emrin e plot Togeri? Në Togeri, në emrin e plot, Idris Bale. And did this unit Ky njësit, pra njësit i shpejt, a kishte ndonjë emër, me thënë njësit ndërhyrjes së shpejt, a kishte ndonjë emër me të cilin njihej? Të zeza. did you go to A shkuat ju në Irzniq gjatë vizitës që bëtë Dukaxhi në Korrik? and did you meet Togo? Atje u takove me Togerin? I'd like to tender the document, Your Honor. Ndëror gjykatës kërkoj që pranohet ky dokument. Gjykatësi ka mikrofonin të fikur, nuk shoh këtë kundërshtime. Dokumenti U002-2562 pranohet. Sekretarja, dokumenti bashkë me përkthimin në gjuhën angleze merr numrin P01387 dhe klasifikimi është konfidencial. Prokurorja mund të jetë dokument publik. Gjykatësi riklasifikon si dokument publik. I'd like to call up U00. Prokurorja. Tani do kërkoja të shfaqen e ekran material me numër U0002573, edhe në këtë rast e T-ja është para numrit për anglishtën. Can council please mention the Sekretarja, ju lutem, a mund na jepni numrin RN të shqipës? Prokurorja, po besoj se ka të njëjtin numër U0002573. Okay, we're about to come to a lunch break, so Prokurorja, në rregull, po afrohet pushimi i drekës, kështu që mund ta lëm këtë, po shohim një dokument tjetër. Shohim dokumentin U001-4546. Anglishtja fillon me ato. so starting at the bottom. Fillojmë nga fundi. A njihni në shkrimin që shohim këtu? Po, And you recognize the person. Po personi që përmendet në këtë dokument, Qerim Kelmendin e njihni? ka punu në logjistik në Shqipëri.
Was that at the general staff level? Në nivel të shtabit përgjithshëm, Së bashku me të tjerët të cilët i kam njohur kanë qenë në fazën e bazës logjistike, faktikisht në logjistikën e UÇK-s. Nuk di për shka autorizim ka më të jep në zona që të furnizoj kur veç ka qenë ky si oficer i logjistikës. Your Honor, I'd like to tender the ndërkohë gjykatës kërkoj që pranohet ky dokument si provë gjyqësore. Gjykatësia ka kundërshtime? Mesashon nuk ka kundërshtime. Në rregull, dokumenti U001 viz 4546 pranohet. Sekretarja. Dokumenti bashkë me përkthimin në gjuhën angleze merr numrin e provës P01388 dhe ka klasifikim konfidencial. Prokuroria mund të riklasifikojë, gjykatësia riklasifikojnë si dokument publik. and if we can call you Tani do të kërkoja të shfaqe në ekran material me numër U000 viz 2575. Edhe në këtë dokument e tëja është para numrit. do you recognize the signature in Dëshmitarën e njihni në shkrimin në këtë dokument? and do you know who A e njihni kush është Fan Nol Bardhi që përmendet në këtë dokument? Logjistikën në Shqipëri, së bashku me qëllim Kërmendin në territorin e Bajramsurit. Your Honor, I'd like to also tender Të ndëruar gjykatës, kërkoj që dhe ky dokument të pranohet si provë gjyqësore. Gjykatësi ka kundërshtime, mesashon nuk ka kundërshtime. Në rregull, dokumenti U000 viz 42575 pranohet. Sekretarja, dokumenti bashkë me anglishten do të marrë numrin P01389 dhe ka klasifikimin konfidencial. Gjykatësi riklasifikojnë si dokument publik. Sekretarja, faleminderit. Para pushimit do shohim dhe një dokument tjetër. Është dokumenti SPOE 00 23 2246. Can we go on to the next page, please? Ju lutem të faqja tjetër. Yes, thank you. Po, këtu. Dëshmitar. E njihni emrin e personit këtu? Burim Mormellaku në Klapa Dervishi? Can you please describe what his role was? A mund na përshkruani çfarë roli kishte ky person? Po, në atë kohë ka qenë një lloj kuriri. Në që kemi pasur domthonë bartin ose nevojën si ka bajt prej Shqipërisë në Kosovë dhe prej Kosovës në Shqipëri. Po, tu në dokument për shupëret para dhe thuhet për sektorin e furnizimit, për nuk e di këto.
Did he have any role in logistics or A ka pasur ndonjë rol ai në logjistik apo në aspektet logjistike? Si lloj sikuriri ka qenë, apo logjistik nuk e di çka. Your Honor, we'll take a lunch break. Të ndryrë gjykatës, mendoj që është mendimi përshtatshëm për të bërë pushimin e drekës. Dëshmitar, erdhi momenti për pushimin e drekës, më falni, që zgjat 1 orë e gjysmë. Do ktheheni në orën 2:30 dhe kemi edhe 2 orë dhe do përfundojmë. Faleminderit për informatat e deri tanishme. Ju urojmë një drekë të këndshme. If there's nothing further, we'll be adjourned until Gjykatësi, në rregull. Rifillojmë në orën 2:30. Sekretarja të gjithë më thonë. All rise. Të gjithë në këmbë. be seated. Ulune. Madam Court, I'm sure you can bring the witness in. Sekretare e seancës, mund të sillni në sallë dëshmitarin. Your Honor, just for planning, are we breaking up? Roberts, thjesht për të planifikuar, do të bëjmë një pushim deri në orën 4:30 apo do të vijojmë? Mund të diskutojmë, po mendoj që duhet bëjmë një pushim për 10 minutash. Welcome back, witness. Mirë se erdhët sërish në sallë dëshmitar, tani do të vijojmë dhe siç e thash do të vazhdojmë me këtë seancë prej 2 orësh. Pas 1 ore do të bëjmë një pushim prej 10 minutash dhe do të vijojmë pastaj deri në orën 4:30. Ju lutem vëmendjen t'ia jepni prokurores. Faleminderit. Good afternoon. Mirdita. Can we please call up P0? A mund të vendoset në ekran dokumenti P008079? Now, witness, you can take... Dëshmitar, mund t'ju japim pak kohë që ta lexoni, por në këtë vendim ndalohet komunikimi me gazetar për çështje ushtarake apo për shembull dhënia e intervistave apo e vlerësimeve.
A është kjo në përputhje me politikën e UÇK-s aso kohë me që keni mbajtur ju mend? S'pore dokumentin për shoh për herë të parë, po që e përket si politika normaliste, komunikimet të dashtë janë të kufizuar ose të ditura kush mund t'i ketë komunikimet. Po. And I'd like to bring up you. Dëshiroj që në ekran të vendoset U000 viz 2988 në versionin e anglisht me ET përpara numrave. Witness, first, Dëshmitar, së pari, a e njihni firmën në nënshkrimin në këtë dokument? and do you recognize the location? A i njihni vendet të cilat shpjegohen në fillim të dokumentit në krye të tij në rrjeshtin e parë? Po, Were they all areas with A kanë qenë të gjitha këto zona të UÇK-s brenda zonës së Dukagjinit? s'pare në dokumenti që kam këtu në shkruan për zonën e Dukagjinit, nuk shoh zona tjera. but based on your knowledge, Por, duke u bazuar tek njohuritë që keni ju për vendodhjet e caktuara, a janë pjesë e zonës së Dukagjinit ato? Po, Mikrofoni është i fikur. we can see that this makes reference to E shikojmë që këtu i referohet vendimit të shtafit përgjithshëm të cilin sapo e pam, dhe dëshiroj që në ekran të shfaqet një dokument tjetër me numrin SPOE 00 22 52 72. and before we look at this document, Përpara se të shohim këtë dokument, ju a kishit dijeni që për shembull kishte probleme ose çështje që kishin bënin me zonën e Dukagjinit me persona që kanë folur me gazetar? po, ka pasur. could we go to the second? A mund të kalojmë tek faqja e dytë, ju lutem, në versionin e gjuhës shqipe. So I'd like to Dëshiroj që të korrigjoj numrin, ju kërkoj ndjes, është 225755.
Yes, thank you. Faleminderit. Dëshmitar, a e njihni nënshkrimin në këtë dokument? And at point 3, Dhe në pikën e 3 mund të shikojmë që konfirmohet zbatimi i urdhrit të shtabit përgjithshëm. Është saktë kjo? Your Honour, I'd like to tender both of those. I nderuar, kërkoj të pranohet ky dokument. Në fakt të dyja dokumentat, pra ky dokument që kemi në ekran, si edhe dokumenti i mëparshëm me numrin U000-2988, ndërsa ky SPOE 00225755. Gjyqtari ka kundërshtime, Alekandra, kundërshtojmë sepse dokumenti i parë nuk është i plot dhe nuk është i nënshkruar. Gjykatësi rrëzohet kundërshtimi juaj. Dokumenti U000-2988 dhe dokumenti SPOE 002255 pranohen. Sekretarja e seancës, një sqarim për dokumentin e parë. Kemi vetëm faqen e parë të tij? Prokurorja, po, është faqja cilën e pam në ekran. Sekretarja, okej, dokumenti i parë me faqen e tij të parë, me numrin U000-2988 dhe përkthimin në gjuhën angleze, do të marrë numrin e provës materiale P01390, klasifikimi konfidencial, ndërsa dokumenti i dytë, SPOE 00225755 dhe përkthimin në gjuhën angleze, do të marrin numrin e provës materiale P01391 me të njëjtin klasifikim si konfidencial. Thank you. They can both be public and Prokurorja, faleminderit, mund të jenë të dyja publike, mund të ketë qenë rasti që në fakt ka qenë faqja e dytë e dokumentit të parë, po do ta shikojmë, këtë do ta verifikojmë. Gjithsesi është faqja që pam. Gjykatësi, të dyja dokumentet të riklasifikohen si publike. Sekretarja, faleminderit i nderuar, atëherë të dyja dokumentet riklasifikohen si publike. Prokurorja, ti kthehemi tani në rendin kronologjik, edhe çfarë keni shpjeguar ju, që ju është dashur që të ktheheshet nga Dukagjini për të ndihmuar me luftimet në Rahovec. did you hear at the time? Në atë kohë, a keni dëgjuar që ka patur një sulm në Optrush? Jo. I'd like to Dëshiroj që me lejen e gjykatësit të tregojmë një deklaratë të mëparshme. Robert, sa mund të sqarojmë nëse këtu kemi të bëjmë me 1-4-3-1 apo 1-3-4-2, pra është rifreskim i memores apo në të një gjë tjetër, prokurorja, dëshmitari tha jo, dhe kjo është një deklaratë e mëparshme. Atëherë, Robert, të jemi të qartë, pra nëse ka të bëjmë rregullën 134-2, që dhe marrën e saj prokuroria po vendos deklaratën tashmë që të jemi të qartë. Gjykatësi, po ju lutem vijoni. Prokurorja, referenca është IT viz 05 viz 87 viz poshtë 1 të 2 489. and the page is Numri i faqes është 2508 in the English. në gjuhën angleze dhe faqja 22 në gjuhën shqipe. So in the English, I'm Në gjuhën angleze po lexoj nga rreshti 17.
Pyetja ka qenë: a e dini që në korrik të vitit 1998 UÇK-ja sulmoi fshatin e Optrushës? I heard that Përgjigja: kam dëgjuar se ka pasur një sulm në Optrush, po nuk kam qenë atje. Unë kam qenë jashtë territorit të zonës së Pashtrikut. Unë isha në një zonë tjetër në rrethinat e Prizrenit. Atje ka marrë vesh për të. does that refresh your recollection? Ju rifreskohet kujtesa me këtë dëshmi? So is that portion that I just Pra kjo pjesë që sapo ju lexova është e saktë? now I would like to show Dhe tani dëshiroj që në ekran të shfaqet P000643 dhe do të qëndrojmë me faqen e parë të këtij dokumenti. and it can be broadcast. Mund të shfaqet për të gjithë. Do you see the date of A e shihni datën 23 korrik në atë faqe? Shmitar? and under that it meant Dhe poshtë saj shënohet që ju keni qenë në aty dhe keni marrë detyrën e kryeshefit të drejtorisë operative dhe më pas ka patur diskutime për rastin e Rahovecit. E mbani mend këtë takim? Detyrën e drejtorit të operative se ka marrë më herët, ama diskutimi është diskutuar për rastet të Rahovecit, se si ka ndodhur, pse ka dhe ajo. and does the discussion Dhe diskutimi në këto shënime me që mund të lexoni, a përkon me mënyrën se si e keni kuptuar ju çfarë kishte ndodhur me rastin e Rahovecit? Po, where was this meeting held? Ku është mbajtur ky takim? nuk më kujtohet se kjo është koha veç ku ishin sulmet, ishte kohë ofanzive. Nuk më kujtohet sakt ku ka qenë cilën vend. Diku sigurisht me këto si po shifët, diku ka qenë në territorin e Marishevës, po ku nuk më kujtohet. Do you remember who attended? A e mbani mend se kush ka qenë i pranishëm, kush ka marrë pjesë? Jo, Now, you've previously indicated Më parë, ju keni thënë që keni kërkuar Tahir Zemajt dhe rreth 2 vetëve të tjerë që të bëheshin pjesë e drejtorisë operative. Është në faqen 32 të asaj që keni thënë tek ZPS-ja dhe në fund të kësaj faqeje është paragrafi parafundit ku thuhet që u mor një vendim në lidhje me disa persona që duhet të raportonin në shtabin e përgjithshëm të Zemar, Rustem Berisha, diçka që mund të jetë në Maloku dhe dikush tjetër. A mund na jepni një kontekst më të gjerë të kësaj çështje ose të mëtejshëm, ju lutem? është e vërtetë, më kujtohet bashmirë, se pasi jam kthyer nga vizita në Dugaxhin, faktikisht edhe në Rahovec, në këtë takim, atëherë kam kërkuar se kam biseduar me disa e prorë, të cilët kanë qenë në territorin e Dugaxhinit, si ishte Tahir Zema, Rustemi, Naim Maloku, të tjerë ka kërkuar që ta oficerë që të transferohen për shkak provojave të tyre dhe profesionit që të vinë në drejtorinë operative për të plotësuar drejtorinë operative. Dhe normalisht nga ana e shtabit është aprovuar që këta oficerët mund të vinë, mirë po edhe pse është dërguar kjo që të kërkohen të vinë, për gjithë tyre vetëm Naim Maloku
është thirrë kësaj përgjigje, është përgjigj kësaj thirrje dhe ka ardhur në drejtori operative, të tjerët jo. Can we please bring up P? Mund të vendosim në ekran dokumentin P00913. Mr. President, I'm told that a portion of the witnesses Zoti Mishetic, më kanë thënë që një pjesë e përgjigjes së dëshmitarit, sidomos nga fundi, nuk u përkthya. Witness, I'll read to you. Dëshmitar, do t'ju lexoj pjesën e fundit të përgjigjes suaj, të paktën sipas proces verbalit, dhe në rast se ka ndonjë gjë që dëshironi ta shtoni, ju lutem bëjeni këtë gjë. Atëherë ajo që kemi këtu të shkruar është që vetëm Naim Aloku ju përgjigj kësaj thirrje dhe erdhi në drejtorinë operative. A tha diçka tjetër përveç kësaj? Këta tjerë nuk janë përgjigjur kësaj thirrje dhe nuk kanë ardhur. just for the record, that's what I understood. Zoti Mishetic, në fakt kështu e kuptova që tha edhe në përgjigjen e mëparshme dëshmitarit. This decision on the screen. Prokuroria. Pra, ky vendim që kemi në ekran, a përkon me ato që i keni shpjeguar ju, sapo i keni shpjeguar gjykatës? So you've told us that. Pra ju na keni thënë që nga këta persona, vetëm Naim Aloku ju përgjigj thirrjes. A patët sukses për të marrë oficerë të tjerë përveç këtyre personave të shkruar këtu? Në atëherë veç filluan luftimet e rrepta në gjitha territoret e Kosovës dhe nuk ishim më mundësi që të mirrim me këtë çështje, po aq sa kemi mujtë të ndihmojmë zonave tjera për të mbrojtur. When did Qemal Shagjeri, kur u caktua në zonën e Drenicës? Njëjtën kohë kur edhe kam vizituar në atë kohë në zonën e Dugaxhinit, Kemal Shagjeri është lajmëruar vetë që të vjen dhe ajo është dërguar atëherë në zonën e Drenicës, ku është vendosur si shef shtabi i zonës Drenicës. Përveç tina ka qenë edhe Shaban Draga, të cilën njëjti është ardhur nga ky grup dhe ka ardhur në brigadën 121, faktikisht në Bjeshkën e Berishit si shef shtabi i brigadës. Now I'd like to go back. Dhe tani dëshiroj që t'i kthehemi dokumentit P00643. Dhe do të shkojmë në faqen e 2 të këtij dokumenti, si në shqip ashtu edhe në anglisht. And we'll look at the portion of the page. Dhe do të shikojmë pjesën e faqes nën titullin Mbledhja e 16 i 08. So under the Pra, nën këtë nën titull thuhet ka patur një diskutim për sa i përket komandantëve, formimin e brigadave dhe më pas jepet një listë me disa nga zonat dhe brigadat për kace. Keni qenë edhe pjesë e këtij diskutimi? Në shepërket 16-8, domethënë po, në gusht, kjo duhet të jetë sigurisht një diskutim që kemi bërë në zonën e Drenicës. Who else was?
Kush tjetër ka qenë pjesë e këtij takimi? Nuk më kujtohet të gjithë kush kanë qenë, po sigurisht kanë qenë edhe drejtuesi operative, se edhe kjo kohë ka qenë ngusht dhe kanë qenë ofanzivat e ndryshme. Dhe nuk e dia, ka mujt me qenë gjithnjë shtabi i komplet, antarët e shtabit, për gjithnjë kanë qenë dikush nga shtabi dhe është diskutue gjatë raportit se si është gjendja dhe dhe ku ka arrit fillimi që dhe formimi o transformimi i shtabeve lokale në brigadat. Tashmë nuk kujtohet sakt kush kanë qenë krejt aty. Now, you've Më parë, ju keni shpjeguar një vizit për në llap gjatë ofenzivave dhe dëshiroj t'ju tregoj dokumentin 090 568. Do you recognize the E njihni vulën dhe nënshkrimin e këtij dokumenti? Is it correct that A është e saktë që Kadri Kastrati ka qenë zëvendës komandanti i zonës së llapit? Është e saktë. and was it at Dhe a ka qenë rreth kësaj kohe që ju keni bërë vizitën tuaj në zonën e llapit? Your Honor, I'd like to tender the document, please. I nderuar, dëshirojmë që kërkojmë më saktë që ky dokument të pranohet gjykatësi. A ka kundërshtim? Meqense nuk ka kundërshtime, atëherë dokumenti 090568 pranohet nga gjykata. Prokurori dhe mund të jetë publik. Gjykatësi dhe mund të riklasifikohet si publik. Sekretarja e seancës. Të nderuar, 090568 dhe përkthimi në gjuhën angleze marrin numrin e provës materiale P01392 me riklasifikimin publik, dokument publik. So you've also previously described Prokurorja, më parë ju keni thënë që keni bërë dhe një vizitë të dytë në zonën e Dukajgjinit rreth fundit të kushtit të 98-ës së bashku me Hashim Thaçin, Recep Selimin dhe Lahi Ibrahimaj për të diskutuar çështjen e atij se kush duhet ishte komandanti i zonës. Dhe është në intervistën tuaj me ZPS-n pjesa 3 faqja 20, dëshiroj që t'ju bëj disa pyetje shtesë në lidhje me këtë çështje. you informed that there Si ju informuan që kishte patur ndryshim në komandën e zonës Dukajgjinit? Po ne atë kohë kohës gushtit ishim në ofanzivat, sidomos në territorin e Drenicës dhe onës të Pashtrikut. E di që me atë kohë më ka informuar Recep Selimi që ka ndodhur një ndryshim atje në zonën e Dukajgjinit, që na nuk kemi ditur, nuk kemi pas informacione për atë. Dhe normalisht jemi nisur së bashku me to, jemi takuar në territorin e Malishevjes me anëtarë të tjerë të shtabit dhe kemi vazhduar, kemi shkuar në Dukajgjin. after you had Pasi ishit marrë me këtë çështje, a udhëtuan edhe anëtarë të tjerë të shtabit të përgjithshëm me ju nga Dukajgjini apo shkuat me dikë tjetër? Atë kohë kemi shku së bashku në Recep Selimi, Hashim Thaçi, Lahi Ibrahimi. Ne kemi qenë. and on the way back Dhe në kthim, udhëtuat së bashku? Nuk kujtohet, në kthim po, bashkë jemi kthyer pe atje.
Did you pass through Jablanica? A kaluat Jablanicën si rrugës për atje dhe në kthim? Sidomos në kthim kemi kaluar në për Jabllanicë, se kemi kaluar në Këmbë, kemi kaluar nga Jabllanica në Këmbë edhe kemi kaluar edhe lumin Drini Bardh dhe kemi dalë në territorin e Malishevës, faktikisht në Panorcë dhe Mrasor. Did you stop at Jablanica? A ndaluat në Jabllanicë për të inspektuar njësitë ose për të bërë diçka tjetër atje? Kemi ndalur në aty, kemi pushuar pak dhe kemi vazhduar natën se kemi pritet të erësohet koha dhe për të mujtur me lëviz gjatë natës në atë pjesë territorit, të cilën e ceka pak më herët. Did you Të ndryshojmë pak temë. A shkuadi në zvërk prafërsisht në këtë periudhë kohore? Sorry, you could. Falni. E dëgjuat pyetjen apo ta përsërisim? So I would. Po. A shkuat edhe në zverkë, në këtë periudhë kohore që është fundi i gushtit, fillimi i shtatorit? Mendoni në fshatin Cvërk, po, Cvërk e Gashit. Kemi shkuar për Dugaxhin, kemi kaluar aty pana, po edhe jemi kthyer nga Dugaxhini, kemi kaluar aty pana. Did you attend? A morët pjesë në ndonjë takim atje në këtë periudhë kohore? Periudhë kohore jo. Approximately when? Po, me sa ju kujtohet ju, me prafërsi, kur keni marrë pjesë në një takim atje? Ky rasti që ishim në Dugaxhin. Kur ishte koha për unifikimin e njësive tam, të fshatrave dhe ato njësi që ishin, që cekon më herët që më pyetët për unifikimin e tyne fshatrave më një njësi, më një batalion, të cilë është formuar si batalioni i dytë për zonën për shtabin lokal të Rahovecit. I'd like to show. Dëshiroj që të shfaqet në ekran materiali me numër P00075. And the relevant page is 9. Faqja 9300. Now over on the left hand. Në të majtë ka një pyetje për shtab të përgjithshëm dhe ka një listë pikash të ndryshme. Një prej pikave që renditet këtu, pikë së parë, jo. Dëshmitar, a mund më thoni kush ka marrë pjesë ky takimi në Cvërk, me sa ju kujtohet ju? Ky takim në këtë kohë, kur jemi kthyer për andejt nuk u kon Cvërk, u kon në Mrasor.
fshatin Mrasor, i cili është afër edhe të territorit të Cverkës. Dhe ky grup i njëjtë cili kemi qenë tu i kthy nga Dogaxhini. So that was you. Pra, ju personalisht, Recep Selimi, Hashim Thaçi dhe Elahi Ibrahima, i kështu? Kjo ka qenë, nuk më kujtohet një takim tjetër veçantë kësaj kohe. Who did you meet with? Po atje me kohë takuat nga shtabi lokal. Me antarët e shtabeve lokale të Mrasorit, ka qenë edhe Binagashi ka qenë. Është diskutuar për problematikat të cilat kanë qenë ata të shtabit lokal të Rahovecit, se kishte do prap probleme me disa njësi të cilët ishin në atë kohë në atë territor. Që më kujtohet, si pas kësaj shkresi këtu dhe këti rastit. So, pra, problematikat me njësi në Ratkoc ishin pikërisht këto që janë renditur te kjo agenda për rastet e Ratkocit dhe Radostës, a është kështu apo nuk jeni sigurt? Kishte probleme tash që këto ishin problematikat të cilat ishin në atë kohë. so we can take the document down. Mund ta heqim dokumentin nga ekrani, faleminderit. Dim që në shtator të 1998-s ju jeni larguar nga Kosova për të kryer disa detyra të tjera, më falni, dhe jeni rikthyer sërish në Kosovë në nëntor. Dhe keni thënë se keni marrë pjesë bashkë me Kadri Veselin dhe me të tjerët në bisedimet me qeverinë në Mërgim, gjatë kohës që ishit jashtë Kosovës. Kjo është pjesë e intervistës së ZPS-s, pjesa 14. Informuat ju antarët e tjerë të shtabit të përgjithshëm në Kosovë lidhur me rezultatet apo me përfundimet e këtij takimi pasi u kthyet? Po, pas jemi kthye. Po dhe para se mu kthy kënina, kemi edhe antarë të shtabit të kanë qenë disa edhe në Shqipëri, si komandanti i përgjithshëm e atakave që kanë ditur dhe kanë qenë të informuar. And then did Kadri Veseli u kthye në Kosovë me ju kur shkuat që të informonit personat që nuk ishin qenë në Shqipëri? Bashkë kemi kthyer në dorë. I'd like to show you Dëshiroj që tani të shohim në ekran materiali me numër SPOE 00229 deri në 217 është versioni i rishikuar. Të paktën në anglisht është versioni i rishikuar. and it can be broadcast. Dhe mund të transmetohet dhe për publiku. For the record, this is Sekretarja
Për proces verbal, ky material ka numrin 4D00011. Thank you, Madam Court Officer. Gjykatësi, faleminderit. So, Your Honor, I believe Të nderuar gjykatës, besoj se ka një version dhe më pak redaktime dhe kemi dorëzuar, në fakt është pranuar me numrin 4D 00011 ET. Bëhet fjalë për versionin e rishikuar. Dhe pasi të përfundoj me pyetjet e mia me dëshmitarin, do kërkoja që ky version i rishikuar të zëvendësoj materialin ekzistues. Ka disa korrigjime shumë të vogla, unë mund të përmend. Gjykatësi, po. Prokuroria për shembull data është hequr nga versioni më parëshëm në anglisht, është përshtatur dhe formati në mënyrë që të afrohet sa më shumë me variantin në shqip. now witness the Në rregull. Dëshmitar. Sipas këtyre shënimeve ose më saktë shënime janë pasqyre me një takim të 12 nëntorit 1998. A keni marrë pjesë në këtë takim? and what was the sub Cila ka qenë tema e këtij takimi? Edhe për marrëveshjen të cilën e kemi bë me në Shqipëri me Ministrinë e Mbrojtjes faktikisht me qeverinë në ekzil dhe ristrukturimin e shtabit përgjithshëm për nevojat të cilat veç u kërkoshin atë kohë që të riorganizohet shtabi i përgjithshëm. Dhe kemi fillu ristrukturimin e këtij shtabit në këtë mbledhje. where was the meeting? Kush të mbajtur ky takim? Kemi mbajtur të gjithë, kemi qenë të prezent anëtarët e shtabit dhe që kemi diskutuar për transformimin e shtabit përgjithshëm. So when you say Kur thoni kemi qenë të gjithë të pranishëm, a mund na jepni emrat e personave që kanë qenë të pranishëm? Bështë të gjithë nuk kanë qenë se komandanti s'ka qenë këtu aty. Nuk e di ka qenë Recep Selimi, unë, Lej Ibrahimi, Adem Grabovci. Nuk dhe kujtonë dhe tjerët, cilat kemi diskutuar kur kemi filluar këtë për ristrukturim. Nuk më kujtohet të kanë qenë Jakupi dhe Hashimi. and was Kadri Veseli Po Kadri Veseli që ishte kthyer me ju, a ishte i pranishëm? Për ristrukturimin jo, në fillim po kur është raportuar për ç'është zhvilluar, ç'është ka shkuar dhe bisedimet. Mas andej nuk e di, nuk kur kemi filluar të ne kemi biseduar në për ristrukturim, po nuk ka qenë doktor aty. Sa më kujtohet tash. Është një kohë gjatë. and where were these Ku janë mbajtur këto takime? Bjeshkën e Berishës në fshatin e ri, në Osel. was it at or around these Në këtë takim apo në takime të ngjashme rreth kësaj periudhe kohore jeni emëruar ju shef shtabi? Në këtë takim, kur kemi filluar, domethënë gjatë ristrukturimit që atëherë. So, Your Honor, as I mentioned previously, Të ndërër gjykatës, siç u thash më herë, do doja që versioni i rishikuar
në anglisht t'i bashkëngjitet versionit të ekzistues ose të zëvendësoj versionin ekzistues. Gjykatësia ka kundërshtime? Me sa duket jo. SPOE 0022921. Gjykatësi në rregull, me që do ka kundërshtime, i lutem materiali me numër SPOE 00229217 revised 1 zëvendëson materialin dhe bëhet ekzistuar dhe merr numrin 4D00011 et sekretarja. Faleminderit. Atëherë versioni i rishikuar i provës materiale merr numrin 4D00011 dhe zëvendëson versionin ekzistues të anglishtes. Gjykatësi publik është, sekretarja në fakt është dokument i publikut. Now, when you took Kur morë detyrën e shefit të shtabit, a ju dhanë ndonjë organigram ju të strukturës ekzistuese të shtabit të përgjithshëm? Pasur në strukturët të ekzistuese më hershme, po me këtë vetë që po shifet në takim që kemi biseduar, që kemi filluar të bëjmë strukturën që është bërë struktura e re, faktikisht. So, how were you informed? Atëherë, si u informuat ju për strukturën më parëshme, thjesht përmes bisedimeve që pati në këtë takim? Jo veç në sipas bisedimeve në këtë takim, po dhe më herët kur jemi mënuar në pozitën e drejtorit operative, se kom ditë për disa drejtora cilat drejtori jonë, dhe cilat janë funksionale, që ishte në atë kohë drejtoria operative, kur isha unë, ishte drejtoria për marrëdhëniet me publikun dhe ndërkombëtare, ishte drejtoria për informim, dhe ishin në të në drejtoria financë, që ku mund me ditë në atë kohë, si drejtora dhe që kanë funksionu. Ishte dhe zëvajnë si normalisht. And were these Këto u përshkruan, apo ishte diçka që vrojtuat vet, apo është diçka që mësuat, pra se cilat drejtori ishin funksionale? Atë veprimin do pas që më mënuar si drejtori drejtorisë operative, gjatë të kontakteve dhe veprimit. now you've mentioned Ju përmendët informacionin edhe financën. A ka pasur drejtori të tjera para nëntorit? Unë shka i di qëto e di që kanë qenë funksionale, cilat kanë qenë tjera funksionale nuk e di. so Pra, ka pasur një drejtori operative, sepse ju kishit qenë shefi i drejtorisë operative më përpara, apo jo? and I'd like to refer to Do doja të shinim shënim përgatitor numër 2, paragrafi 18, ka numër 121825, vetëm në anglisht, nuk është nevoja ta vendosim në ekran, thjesht doja të lexoja unë Shetiq. E kundërshtoj, sepse shënim përgatitor 2 nuk është e pranuar si provë. Prokuroria e di, po unë thjesht dua ta përdor për të rifreskuar kujdesën dëshmitarit, sepse ka një mos përputhshmëri me dëshminë që ju ka dhënë tani dhe diçka që ka thënë më herët. Mi Shetiq, më falni që nuk po heq dorë, po unë mendoj që në të tilla raste minimalisht të kërkohet leje. Gjykatësia po kërkoni leje që ta përdorni. Prokuroria atëherë po kërkoi leje. Gjykatësi ju jap leje. Mi Shetiq.
që tjetë e qartë kjo proces verbal. Ne duam të dim apo përpiqet prokurorja të diskreditoj dëshmitarin e vet lidhur me ndonjë aspekt konkret, prandaj u çova në këmbë dhe kërkova sqarim. Gjykatësi, në rregull. Do t'ju lexoj paragrafin. Thot: Kjo është një përgjigje të një pyetje që ju kam bërë për drejtorinë operative para nëntorit të 98-s. Dëshmitari rendit këto drejtori si drejtori ekzistuese para nëntorit të 98-s. Drejtoria e informimit, operativja, financa, zbulimi dhe logjistika në Shqipëri. Vetëm pas riorganizimit në nëntor të 1998-s u shtua drejtoria kadrovike apo drejtoritë e tjera. Dëshmitar, ju kujtohet që e thatë këtë javën e kaluar? Tash e thash njëjtë cilat e drejtori jonë, cilat i kom thonë para të reorganizohet. So is the list that I just read to you accurate? Sa që unë sapo ju lexova, është e saktë. Dhe të dhe vetë i përmena. Can we please bring up P? Ju lutem të nxjerrin në ekran materialin me numër P010016. Do you recognize the... Dëshmitar, e njihni vulën dhe nënshkrimin në këtë dokument? Whose signature is it? I kujt është ky nënshkrim? Jakub Kasinqit. This refers to... Këtu flitet për një mbledhje të shtabit të përgjithshëm të mbajtur më 12 nëntor 1998. A ka qenë kjo një nga temat që është diskutuar po ashtu në atë mbledhje? Po, si që e ceka në takim dhe më është majtën riorganizimi i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, edhe shtabit, po edhe zona dhe më poshtë. Dhe në atë takim është mbajtë që në zonat të shëndrohen zona operative. Do you remember there ever having been... A ju kujtohet të jetë bërë ndonjëherë në një diskutim brenda UÇK-s për reduktimin e zona operative nga 7 në 3 zona? Now I'm skipping forward. Do flasim pra për zonat operative, po do flasim për një periudhë të tjetër kohore. Për këtë do doja që në ekran të shfaqet materiali P01-108. And if we could also scroll down slightly. Dhe tek shqipja pak më poshtë, ju lutem. Që shohim pjesën ku duken nënshkrimet. Do you remember this A ju kujtohet ky komision për caktimin e kufive të zonave operative?
And were the people mentioned here? Personat që përmenden këtu, Recep Selimi, Fatmir Limaj dhe Sali Veseli, a kanë qenë personat e caktuar për të punuar me këtë çështje? Was the boundary set centrally? Kufiri u vendos nga qendra apo bë dhe në koordinim apo bashkërendim me komandantët e zonave? Po, gjitha kufit janë bashkërenditur së bashku, jo vetëm nga qendra, po edhe me komandantët e zonave. Varësisht për asaj se si ka qenë situata dhe si është qenë gjendja në teren. So would the members of the general staff? Pra, antarët e shtabit të përgjithshëm shkuan vetë në terren për ta kryer këtë detyrë? Jo, grupi që ka shkuar atje të se më herët kanë qenë të përcaktuar dhe të biseduar ato kufi. Ato janë vendosur një herë në pjesën në letër dhe komisioni, pastaj ky grup ka shkuar që të vërteton të shef këtë ndarëse të dy zonave dhe aty ku ka probleme, pak është problem varësisht për asaj se situata se si është në teren, që mund të përmisojnë ose të televizin këtë kufirit të përgjithësisë të zonave. I'd like to call up. Tani do doja të shfaqin në ekran materiali SPOE 0022 6624. And we'll start on page 2, please. Do të shohim faqen 2, ju lutem. Now we can see. Në fund të faqes mund të shohim që përmendet Komisioni i Caktimit të Vijave kufizuese, për të cilat sapo diskutuam. Ti kthehemi faqes 1. Down at the bottom of the page. Në fund të faqes përmendet edhe Komisioni i promovimeve, që duket sikur është Commission. Komisioni i gradimit, më falni. A ju kujtohet ke pasur një komision të tillë? Komision të tillë të gradimi, mirë, po për atë kohë nuk ka mund të ketë komision të tillë, se për gradimi u dash një proces krejt tjetër për më të gradohen oficierët në këtë kohë. And Your Honor, I'd like to tell. Ndërër gjykatës kërkoj që të pranohet ky dokument. Yes, Your Honor. I don't know where it's from. Robert, po, kundërshtoj. Nuk e di nga ka prejardhjen, kush pretendojt se e ka shkruar, dëshmitari thjesht tha që ka pasur disa diskutime, nuk u thellua më tej. Gjykatësi mjafton kaq. Doni të kundër përgjigjeni? Prokurorja. Besoj se dëshmitari ka përshkruar njësër çështjesh që gjenden në këtë dokument dhe ai përshkruan si fakt sepse janë diskutuar në atë kohë. Ai ka shpjeguar dhe për komisionin e gradimit që është i fshirë, këtu është me kryq, dhe tha që nuk u realizua ky komision. Ka përshkruar komisionin për zonat operative. Besoj që baza është mjaftueshme për të pranuar dokumentin. Gjykatësi. Në rregull, dokumenti është relevant, autentik dhe ka vlerë provuese. Dhe përmbush
kriterin prima facie që nevojitet sipas rregullës 138. Is admitted. Përjedhimisht dokumenti pranohet. Dokumenti SPOE 00226624, vetëm faqja 2 apo ke ndonjë faqe tjetër që do të pranohet? Prokuroria dhe faqja 1 edhe faqja 2. Roberts. Sorry, Your Honor, can we just... Roberts. A mund ta shohim faqen 1? Se vetëm faqen 2 kemi në ekran. Gjykati po besoj se e pam dhe faqen numër 1. Roberts, në rregull, sidoqoftë një nga këto faqe nuk e kemi parë. Prokuroria në fakt të dyja faqet i pam, filluam me faqen 2 dhe pastaj kaluam tek faqja 1. Këtu flitet për komisionin e përkohshëm caktimit të vijave kufizuese, pam fillimisht këtë faqe, pastaj shkon tek faqja tjetër. Gjykatësi në rregull, faleminderit. SPOE Sekretarja, të nderuar gjykatës, material me numër SPOE 00226624 deri në SPOE 00226625 pas përkthimin në gjuhën angleze, merr numrin e provës, materiale P01393 dhe klasifikohet si konfidencial. Prokuroria mund të riklasifikohet si dokument publik. Reclassify it as. Gjykatësi riklasifikojnë, ju lutem. Sekretarja, faleminderit. Prokuroria, nëse është e policshme për ju, mund të bëjmë pushimin. Dëshmitar, do bëjmë 10 minuta pushim dhe do të rikthehemi për të përfunduar me ditën e sotme, nëse kemi edhe një orë të fundit. We're adjourned for 10 minutes. Bëjmë 10 minuta pushim. Sekretarja të gjithë më këmbë. Të gjithë në këmbë. Be seated. Ulluni. You may bring the witness in. Mund të sillni në sallë dëshmitarin. Are you ready to go, Mr. Jeni gatshëm të vjojmë, zoti Syropi? Good, good. Thank you. Në rregull, faleminderit. Atëherë mund të vazhdoni, prokurore. Sorry. Zonja Losën. Thank you. Faleminderit. Atëherë, nëse mund të vendosim në ekran P00647, ju lutem.
Can you describe A mund të na shpjegoni se çfarë është kjo, ju lutem? Kjo është një regjistër i dokumentave të protokollit, të protokolluara në shtabin e përgjithshëm. Were you familiar with E njihnit një këtë lloj regjistri apo a e dinit që ky lloj regjistri mbahej? Që është mbajtur si protokollet, edhe ka pas edhe në shtab, domethënë komandanti i shtabit, kam pas edhe unë si shef shtabit protokollin, edhe është e njohur. were there other protocols? A ka patur regjistre të tjera të dokumenteve të protokolluara përveç asaj që banit ju si shef shtabi? Po përse sa ka pas edhe drejtorit. Kjo është i shtabit përgjithshëm, i komandantit i shtabit. And where was this book kept? Dhe ku mbahej ky regjistër? Ky ka qenë te komandanti tash. Sa ku ka qenë nuk e di. Vendi që te komandanti ka qenë. Do you mean in Albania or do you... E keni fjalën mbahej në Shqipëri apo me zëvendës komandanti në Kosovë? Në Kosovë, se në Shqipëri nuk është mbajtur. Now, you've previously spoken... Më parë, mund ta heqim dokumentin nga ekrani, më parë ju keni folur për rregullat provizore për organizimin e jetës së brendshme të UÇK-s. Dhe në fakt ju i keni dhënë edhe TPN-js një kopje të këtij dokumenti. E kuptoni për çfarë dokumenti e kam fjalën? Rregullores, po. Rregullores apo rregullave të? The interim rules for the... Rregullat e brendshme për organizimin e jetës së brendshme të ushtrisë, që në vetvete është një rregullor. When had you first seen or received... Kur e kishit parë për herë të parë këtë kopje ose kishit marrë për herë të parë kopje të këtyre rregullave? Si rregull nuk kam pa këto në dorë dhetorit. Se më herët nuk kam pas mundësi ta shoh, ajo edhe pse thotë më herët ka qenë, diku është një rregullore. Po unë në qatë kohë kam pa, se pastaj është donë që të përpunohet edhe më mirë ajo rregullore. Dhe është punuar në drejtim. Me pa qatë herë kam pa më herët. But you were aware that it had... Po ju e dinit që kishte ekzistuar edhe më parë. So, moving to a different document... Dhe tani të kalojmë tek një dokument tjetër. Është rregullorja me numër P00083. And the English just has ET at the end? Ndërsa versionin e anglisht ka edhe ET në fund. And if we can go on to the second page, just... Nëse mund të kalojmë tek faqja e dytë në mënyrë që dëshmitari të mund të shikojë dokumentin në fjalë. And the next page. Si edhe në faqen tjetër. Do you recognize what this... E njihni, e kuptoni se çfarë është kjo dëshmitar? Është dokumenti rregullores së brendshme të UÇK-s. Të shtabit përgjithshëm.
And do you recall there being A mbani mend që këto rregullore të shtabit përgjithshëm të ekzistonin? Po, kjo faktikisht është dhe kjo është përpunuar dhe plotësuar që është nëndorë dhe torë, në këtë periudhë të ristrukturimit, dhe është dhënë ka pas edhe shtabit përgjithshëm edhe më poshtë dhe zonave. now, if we can go to the last Ju lutem të kalojmë në faqen e fundit të këtij dokumenti. and down to the end, Dhe në fund të tij, të kësaj faqeje. you see that it Këtu mund të shihni që është e papërfunduar, a ka patur faqe të tjera ky dokument, faqe të cilat nuk janë të shfaqura këtu që shpjegonin ndoshta të gjitha drejtoritë se cilën prej tyre një më një? Gjitha drejtoritë të janë shpjeguar, se në këtë rregullor e mbrëmshme janë shpjeguar prej përgjithësisë shtabit përgjithshëm, drejtorive për shtabit përgjithshëm, cilat janë përgjithësitë dhe kanë qenë dhe shpjeguar ato. Të shkruar. Kanë qenë edhe detyrat edhe drejtorive shtabit përgjithshëm. so I'd like to move to Dhe tani dëshiroj të kalojmë në disa rregullore të tjera, P00508. do you recall there also A e mbani mend që ka pasur dhe rregullore të disiplinës? do you remember when they were A e mbani mend se kur janë përpiluar apo përgatitur ato? Më herët dhe që kanë pasur, po edhe në këtë kohë, kur kemi filluar restituimi, kemi filluar edhe këto rregulloret të përshtatën, faktikisht të përkthehen që të janë funksionale për Ushtrinë Qendrore të Kosovës. Por nuk kemi arrit gjithsej, pse s'ka qenë detyrë ime, ka qenë detyrë sektori tjetër, që sektorit juridik që të punojë mirë, në mënyrën për shkak se bënte të rregullore disiplinore e cilat kërkon që të është juristi të punon në këtë drejtim. so was there a version of these A ka patur ndonjë version të këtyre rregulloreve që kanë ekzistuar përpara muajit nëntor 98? Po, kanë thënë ka pasur, po unë nuk e kam parë ato. now I'd like to call up Tani dëshiroj që në ekran të vendoset SPOE 00 22 3619. can you please explain what A mund të na shpjegoni se çfarë është kjo që shihni në ekran? Po, është edhe kjo një përshkrim detyrash të genishit ose esnishit. Genishi është në paraqet sektorin e personelit. Kjo nuk është e shtabit përgjithshëm, kjo është e zonave operative, më poshtë në zonave dhe brigadave, ku shpjegojnë detyrat dhe përgjegjësitë që i kanë ky sektor në këto nivele.
And were there such job descriptions? A ka patur përshkrime të tilla pune për oficerët në nivel zone dhe në këto lloj nivelesh? Kur folim këto këtë më vonë janë bërë në kohën në dhetorit, janarit, dhetor notë 8, janar notë 9. Who prepared them? Kush I ka përpiluar ato? Varësisht, për shtabin janë përpiluar nga në shtab, kurse në të zonave, kemi fillu prej zonave, se grupi parë cili ka ardhur ka hyrë brenda kur kemi bërë marrëveshjen, ata ka veç që kemi pas përkthyer këto detyra dhe rregullat dhe përgjegjësitë, dhe veç që kemi marrë nga ta dhe kemi dërguar, lëshuar dhe zonave tjera, dhe njësive tjera të cilat I kanë marrë dhe I kanë shtyr në funksion në për zonat e veta. So when you're Pra, kur I referuat grupit të parë, a mund të na shpjegoni shprehimisht se kush janë ata cilët grupe I referoheshin? Peshës që kemi bërë me Ministrinë e Mbrojtjes në ekzil, është grupi I parë oficierëve që ka hyrë në Ndorë, prej tyre është marrë ky dokument. Mikrofoni është I fikur. I'd like to tender Faleminderit. Kërkoj të pranohet ky dokument. Gjykatësi ka kundërshtime, Mishetić nuk kam kundërshtim. Alagendra, ne do të shprehemi në kundërshtim për mënyrën se si është sekuestruar ky dokument nga shtëpia e zotit Jakub Krasniqi, pra u qëndrojmë atyre kundërshtimave. Gjykatësi. Atëherë, pranohet dokumenti me numrin SPOE 00223619. Sekretarja e seancës, nëse mund të kërkojmë sqarim nëse është vetëm një faqe e këtij dokumenti apo dokumenti I plot, prokuroria I gjithë dokumenti, një dokument I tërë. and it may be public as well. Dhe mund të ketë klasifikimin si dokument publik. Your Honor's document. Sekretarja, të nderuar, dokumenti me RN SPOE 00223619 deri në 00223621 dhe përkthimin në gjuhën angleze, merr numrin e provës materiale P0394 me klasifikimin e tanishëm si dokument konfidencial. Gjykatësi ka mikrofonin të fikur, sekretarja e seancës riklasifikohet si dokument publik. Faleminderit. Now, from Prokuroria. Që nga nëntori I vitit 1998 deri në mars 99, ku ka qenë me bazë shtabi I përgjithshëm? Nga nëntori I notë 8-s deri në mars të notë 9-s, shtabi kryesisht pjesë e madhe ka qenë në fshatin Divjak në malet e Brishës. so taking that mark, Pra për këtë periudhë mars në nëntor, dëshiroj që në ekran të vendosë dokumenti SPOE 000-822-84. and we'll start on page 2, please. Dhe fillojmë në faqen 2 të këtij dokumenti, si të versionit në shqip dhe atij në anglisht.
Albanian version has only one page. Sekretarja, në gjuhën shqipe materiali ka vetëm një faqe. In that case, we're going to have to... Prokurorja, atëherë do na duhet të kthehemi këtij dokumenti më vonë pasi ta kemi verifikuar atë, pra kur të kemi versionin e plotë të tij. So instead, I'd like to please call up Atëherë le të vijoj me dokumentin SPOE 0022 96 83. or I apologize, I'm sorry to change. Ndjes, ju kërkoj ndjes sepse ndrova mendjen sërish, por po e kalojmë të gjithë këtë pjesë derisa ti kemi të gjitha dokumentet e duhura. Më lejoni që të kalojmë te P00688 si dokument. Faleminderit. And we'll start on the last place. Do të fillojmë me faqen e fundit për të parë si fillim në shkrimin. Do you recognize the stamp? A e njihni vulën dhe në shkrimin në këtë dokument dëshmitar? What stamp and whose signature? Çfarë vule është ajo dhe i kujt është në shkrimi? Shumë, në shkrimi është i Jakub Krasinçit. So we can go back to the first. Atëherë mund të kalojmë tani tek faqja e parë e këtij dokumenti. The document describes Në dokument shpjegohen marrëdhëniet me vëzhguesit e OSBE-s. Dhe ka edhe një listë individësh për zonat e ndryshme. Me çfarë dini ju, bashkërendimi i punës me këtomin, me vëzhguesit e këtomit, ka qenë pjesë e tyre të personave që përmenden në këtë listë? Po, Thank you. We'll Faleminderit. Do të vazhdojmë tani me dokumentin SPOE 00 22 5147. now looking down. Atëherë, duke parë pjesën e fundit të këtij dokumenti, e dini se për cilin spital bëhet fjalë këtu? Çim pastaj që po i shoh këtu në spitalin e Drinicë. And where was that based? Dhe ku ishte ky spital? Ku ka qenë afër Likovcit diku. And the document is
Dhe autori i dokumentit është Fadil Beka. Kush ka qenë Fadil Beka? Dhe ka qenë që ka udhëheqë spitalin, po ka qenë edhe kryesor për shërbimin medikal në Ushtrinë Qendrore të Kosovës. Who appointed him? Kush e ka emëruar në atë detyrë? Dhe ka qenë veç në këtë detyrë moti kur kum ardhur në atë kohë, veç kanë qenë këtë detyra. And we can see here that Mund të shikojmë këtu që ka kërkesë pra, bëhet një kërkesë për mbështetje. Shtabi i përgjithshëm e ka dhënë këtë lloj mbështetje logjistike për spitalet e UÇK-s? Shtabi as sa ka pas mundësi, vetë gjithnjë ka dhënë ato mbështetje të spitaleve, jo veç Drenicës, po dhe tjera. were there also medical A ka patur edhe kuadro mjekësore në brigada përveç se në spitale? Gati në çdo brigadë ka pasur mjek të cilët kanë qenë, ose në ndryshe kemi qytë ambulante. for the 121 brigade? Për brigadën 121, kush ka qenë personi që mbulonte fushën mjekësore atje? Që në Steni në atë kohë ka mbuluar Fitim Selimi, mjeku. Mikrofoni është i fikur. To tender this document, please. Kërkoj të pranohet ky dokument, ju lutem. Gjykatësi ka kundërshtime, Alekandra e njëjti kundërshtim që ne i qëndrojmë pjesës që ka të bëjë me kontrollin dhe marrjen e këtij dokumenti. Gjykatësi, faleminderit. Dokumenti SPOE 00225147 pranohet dhe do të ketë klasifikimin publik. Yes, it may be public. Sorry, Your Honor. Prokuroria po, mund të ketë klasifikim të tillë. Faleminderit. Your Honors, the document. Sekretarja, të nderuar, dokumentit i jepet numri i provës materiale P01395 dhe do të riklasifikohet si dokument publik. Gjykatësi, faleminderit. Sekretarja, faleminderit. Prokuroria. Tani në ekran të vendosim dokumentin SPOE 00225789. And if we go down to the bottom. Do t'ju lutesha të kalojmë në fund të dokumentit. Over to the second page, apology. Ju lutem të kalojmë tek faqja e dytë e këtij dokumenti, ju kërkoj ndjes. Do you recognize the signature on this? A e njihni nënshkrimin në fund të këtij dokumenti? And now if we go back to the first.
Dhe tani do t'ju lutesha që të kalonim sërish tek faqja e parë e këtij dokumenti. So we can see it. Këtu mund shikojmë që janë të listuara një sër dokumentesh nga shtabi i përgjithshëm. E para ka të bëjë me atë që sapo e pam pak më përpara dhe që ka të bëjë me vëzhguesit e këdomit të OSBE-s. The third one, E treta, e pam edhe këtë përpara pak kohë dhe ka të bëjë me shndërrimin e nën zonave në zona. the fourth one relates to E katërta ka të bëjë me emërimin e Sokoldo Brunës dhe është e saktë që ai u emëruas në sektorin juridik në kabinetin e komandantit të shtabit përgjithshëm të UÇK-s. going to the second page, please. Kalojmë tek faqja tjetër i lutem. And we can see that there are some Këtu shohim që ka disa kërkesa që janë shtruar, një syresh ka të bëjë me rolin e shefit të shtabit në zonën e Dukajgjinit. A kam të drejtë kur them që ky post ka qenë i lirë asë kohë, nuk ka pasur një person caktuar? Your Honours, I tender this document. Ndërë gjykatës kërkoj që të pranohet ky dokument. Any objection? Same objection, Your Honor. Ka kundërshtime? Ala Gendra. Po, një të kundërshtim lidhur me mënyrën se si janë marrë këto materiale. Gjykatësi. Materiali me numër SPOE 00225789 pranohet. Prokuroria mund të jetë publik. Gjykatësi riklasifikojnë si material publik. Sekretarja ndryuar gjykatës materiali me numrin P0136 dhe të riklasifikohet si publik. Can we bring up SP? Ju lutem të shfaqet tani në ekran materiali me numër SPOE 00225794. To start, do you recognize this? Si fillim, a e njihni në shkrimin në këtë dokument? Do you recall A ju kujtohet se ta keni marrë këtë kërkesë lidhur me grushtin për kokës? Është miratuar? Përshëndetje ka jetë me dorë të shtrirë. Do you recognize the handwriting on? A e njihni shkrimin e dorës në këtë dokument? Jam. I tender the document. Kërkoj që pranohet ky dokument. Any objection? Ka kundërshtime? Ala Gendra, i njëjti kundërshtim si më përpara. Gjykatësi, mikrofoni është i fikur. Gjykatësi, kërkoj ndjes. Materiali me numër SPOE 00225794 pranohet dhe të riklasifikohet si publik. Sekretarja. Dokumentet marrë numrin e provës P0139 dhe të riklasifikohet si publik bashkë përkthimin në gjuhën angleze. Gjykatësi, faleminderit. Tani do doja që të vendosë në ekran
Materiali me numër P00638. Do you recognize this document and is A e njihni këtë dokument dhe është kjo përgjigja për kërkesën që sapo pamni çast më përpara? Kjo është dokumenti është i imi, nënshkrimi është i imi dhe vola është e shtabit. so we'll move Tani, shohim dokumentin që mban numrin P00614. This document relates to Brigade Ky dokument ka të bëjë me emrimet e brigadës 123. A ju kujtohet kur janë bërë këto emrime? S'pari të nuk më kujtohet fare se ky dokument nuk është as i nënshkruar nga unë, po të ishte i nënshkruar atëherë do kishte thonë që është dokumenti im. Dhe këta persona në këto detyra nuk përcaktohen nga shtabi i përgjithshëm, po përcaktohen nga zonat operative, nga komandantë e zonave. This is just Data është dhjetor i 1998-ës. A ka ndonjë arsye pse në këtë rast është marrë drejtoria operative me këtë çështje dhe jo komanda e zonës? Unë më kom përshaj se komandanti i zonës ende se konë aty i vendosëm, edhe shtabi ala u konë në formim. and do you recall these A ju kujtohet të jenë emëruar këta personat e brigada 123? Persona janë të emëruar në këto detyra, në këtë brigadë. Nuk janë të emëruar prej me, po prej komandantit zonës. do you recall when the appointment A ju kujtohet me parafërsi kur janë kryer këto emërime? would it have been after the A mund të ketë ndodhur pas kësaj date, sepse ju thatë që në këtë moment komandanti i zonës nuk ka qenë në Kosovë. Atë ende s'ka qenë komandanti i zonës aty. Dhe ishte shtabi në zhvillim në atë kohë. Ristrukturimi i shtabit përgjithshëm. Tash, po të ishte kështu, pse nuk është nënshkrimi im edhe vula. Po të ishte unë të emëruar nga shtabi dhe nga unë, personalisht, si shkruhet me emën këtu, dhe të ishte nënshkruar dhe i volosur. Në atë kohë kom pas edhe vullën, nënshkrimin, protokolin. so if I understand Nëse kuptoj unë siç duhet, ju po thoni që këta persona nuk janë emëruar me këto vendim, por në fakt janë emëruar në këto poste dhe se janë emëruar në këto poste nga komandanti i zonës. A kam kuptuar drejt?
Now I'd like to call up Tani, do doja që të shihni në ekran materialin SPOE 00 22 5132. Do you recognize the stamp and signature? Vullën dhe nënshkrimin këtu e njihni? Është vula e shtabit, nënshkrimi është Jakub Krasniqit. What does this A mund ma jepni kontekstin për çfarë është ky dokument dhe pse i është drejtuar brigadës 121? Është drejtuar brigadës 121 se në atë kohë ishim në zhvillim dhe nuk ishim njësi pranë shtaborë të cilët mund të ndihmonin zotit Jakub Krasniqit të ti transferon ose ti bart tavolinat e karikat dhe gjitha pajisjet që kanë të nevojshme për zyrën ku ai është bart në shtëpin në Divjak. and did Divjak fall within the area? Divjaka ishte pjesë e zonës së përgjegjësisë së brigadës 121? Tërësisht, jo veç fshati Divjak, po edhe Bjeshka Berishës ka qenë zona përgjegjësisë së brigadës 121. Can you please Nga pikpamja gjeografike, a mund na shpjegoni shtrirjen e zonës së përgjegjësisë së brigadës 121? Ka në Bjeshka Berishës tërsi, duke marrë prej Grykës Lapushnikut, fshatrat pastaj të kanena nga një pjesë të fshatrat të Lipjanit, që në përfshinë të Kishnarek, Bajic, dhe ndalet në Shal, pastaj Blinaj, Bjeshka, ndalet Pjetërshtic dhe del deri në pjesën e Saralevas. Dhe gjatë rrugës Prishtin faktisht shtimje Suarek, rrugës deri në qafë të Dulës, dhe për asaj është shtrirë poshtë në pjesën e fshatit Blac, të Meqin, pastaj për aty të ka shku në pjesën e drejtimit të Bajës, dhe është ngrit nalt për drejtimit të fshatit Ladrovc, dhe ka dalë prap të drejtim të Grykës Lapushnikut. Ka disa fshata tjera, por nuk po kujtohen për momentin. did you have A keni pasur në një përfshirje në përcaktimin e kufive të zonës të brigadës më falni 121? Në brigadën e përfshirin edhe zonës saj, edhe unë, edhe Recep Selimi, edhe komandanti i brigadës. who was the commander of the brigade at the time? Në kohën që keni punuar ju me këtë brigadë, kush ka qenë komandant? Në atë kohë ka qenë komandant Fatmir Lima.
Now, we spoke about Folëm për kufit e zonave më herët, për zonën e përgjegjësisë së brigadave. Çfarë procesi ndiqej për përcaktimin e kufive? A I vendos te qendra kufit, apo kjo kryej në bashkëpunim me komandantët e zonave? Ju lutem na shpjegoni këtë. Më bënë pyetje, sa përket të zonave operative nga qendra është përcaktu, pastaj për mbrenësinë të zonave të brigadat në bashkëpunim me komandantat e zonave dhe brigadave të asaj zone. Është bërë dhe përcaktimi i zonës së përgjegjësive të tyre njësive. I'd like to tender this document before we move on, please. Përpara se të vijojmë me temën tjetër, do doja që të pranoj këtë dokument. Objection. Anyone? Ka kundërshtime? Nëse shoh nuk ka kundërshtime, dokumenti SPO e 00225132 pranohet. Sekretarja, dokumenti do të marrë numrin e provës P01398 dhe klasifikimin e ka konfidencial. Prokurorja mund të jetë një dokument publik. Gjykatësi riklasifikohen si publik. Can we bring up SPOE 00? Ju lutem të nxjerrim në ekran materialin SPOE 00225263. Thank you. Do you recognize the... E njehni bulun dhe në shkrimin në këtë dokument? Bula 70 përgjesh në shkrimi e Jakub Krasinçit. No, this is a matter relating... Këtu flitet për drejtorinë e financave. A ishte Jakub Krasniqi kompetent për të lëshuar urdhra të tillë? Po si zëvendës komandant, po. The soldier named here... Ushtari që përmendet këtu, Sami Vehapi, është si me sa keni ju dijeni, Sami Vehapi ka pasur në një rol koordinues për financat? Në qatë kohë ka dhonë një lloj koordinimi për financat, të cilat ka pas koordinim mes brigadat 123 dhe kanë pas në atë kohë kanë qenë dhe këshillat e financave që kanë qenë për nivellet komunave dhe nivellet lokale, që të ketë një bashkëpunim mes këshillit financave dhe një UÇK-s për furnizim ose për financim të këtyre njësive. So I would like to tender the document. Nderuar gjykatës, kërkoj që të pranohet ky dokument. And it can be public. Dokumenti mund të jetë publik, a ka kundërshtime? Alegendra. Po dëshmitari nuk ka thënë që e ka parë këtë dokument. I thanë lexoje dokumentin dhe i thanë një në shkrimin. Gjykatësi, çfarë kundërshtimi keni? Alegendra. Dëshmitari nuk ka dieni a ka qarkulluar një dokument i tillë aso kohë, thjesht lexoi dokumentin. Gjykatësi. Materiali me numër SPOE 00225263 pranohet. Sekretarja. Dokumenti me numrin P011399. Është konfidencial. Gjykatësi riklasifikohen si publik. Zënjalosën mendoj që ta mbyllim me ditën e sotme. Prokuroria po. Dëshmitar, për sot përfunduam. Faleminderit që erdhët.
E dim që dita është e gjatë. Tani mund të largoni me asistenten e sallës, do të shihemi nesër në orën 9, nesër do të përfundojmë në orën 1 të drekës. Dhe do të largojmë në orën 1. Dhe do ta riorganizojmë pjesën e mbetur të javës. Edhe një herë faleminderit. Mr. President. Mishëtiq. A mund të pyes prokuroren si e ka planifikuar për ditën e nesërme do të përfundoj gjithë ditën prokuroria nesër, apo jo? Prokuroria. Po, besoj se do të përfundoj pothuajse gjithë kohën e ditës së nesërme. Gjykatësi në rregull, faleminderit. Shihemi nesër në orën 9. Seanca ndërpritet për sot. Sekretariati gjithë më kom.